Mëmëramë të nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të enjte në orën 21, në një transmetim të drejtë për drejtë, një intervistë me kryetaren e Kuvendit të Shqipërisë, zonjën Jozefina Topalli. Mirëmbrëma, se keni ardhur zonjën Topalli. Mirëmbrëma, mirësi u gjeta. Përpara se të filloj me pyetjet për zonjën Topalli, doja t'ju informoja që sot numri i telefonit në cilin ju do të dërgoni SMS ka ndryshuar, është numri që ishini të afishuar në ekran 06 66 86 87 799. Që nga emisioni sotëm, sponsor i emisionit Opinion, do tjetë kompania cërulare Plus, dhe numrin cilin ju do të dërgoni SMS, do tjetë pra Plus. 355-66-66-87-799. Mund dërgoni pyetje për zonjën Topalli në pjesën e tretë të emisionit, në njërë ekskluzive në do t'i drejtojmë pyetje të tuje. Zonjën Topalli, ditë e lotëshme sot, kam përshtypjen që keni qëndruar në parlament gjatë, jo një nga ditë të zakonshme. Parlamentit. Është e vërtet, në fakt ka qenë një seancë plenare të zgjatur, një seancë që është mbyllur rreth një orë përpara, një seancë në të cilën ka pas disa projekt ligje dhe disa emrime votime për institucionet të ndryshme shtetërore. Dhe një protest qytetarësh për çështjen e ligjit të mbetjeve ose ligji plerave, si quhet. E para do doja të bëja një korrigjim, nuk është ligji plerave, është ligji i menaxhimit dhe i trajtimit të integruar të mbetjeve të ngurta, është një ndër ligjet më të rëndësishme. Ky është një ligj që ka një qëllim shumë të rëndësishëm, jo vetëm për rujtjen e mjedisit, por kryesisht për shëndetin, dhe unë do ta quaja që ky është ligji i rujtjes së pastër ose i shpëtimit të Shqipërisë prej plehrave. Ky është ligji i pastërtisë, është një ndër ligjet për të cilat ka një impact direkt tek mjedisi, tek shëndeti, tek jeta, i cili është votuar një herë dhe që t'jem korrekte edhe them atë që mendoj, nuk ishte arsye për të cilën të zgjatë një diskutim prej 8 orësh, mi një dekret i cili e kthente të këtë ligj përsëri në parlament. Zoja Topalli, gjithsesi ju thoni që ky nuk është ligji i trajtimit të mbetjeve, ose plerave, si që një e thasht në atë gjunë që po përdoret nga shtypi, po është ligji i pastërtisë. Përse, si pa përderi sa është ligji i pastërtisë, si pas jush Presidenti Republikës e ktheu mbrapsht si ligj, dhe një pjesë e shoqërisë civile ka krijuar dhe një aleancë që e konteston këtë ligj. Pra, keni dyshuar në njerë që mund keni qenë ju gabim në këtë ligj? Për asë një moment, sepse për ato që lexojnë ligjin, ky ligj sjell një tare të shumë të rëndësishme për jetën e njeriut, për shëndetin e njeriut, për mjedisin. Është ligji i cili, së pari, ndalon në mënyrë kategorike sjedhjen në Shqipëri të ndotjeve toksike dhe të rrezikshme. Dhe kjo është shumë themelore. Për jetën e fëmijës, për jetën e trive, deri tani nuk krijohej kjo, zonjën Topalli. Në fakt tek ligji tjetër nuk ka qenë, dhe ky ligj e sjell në nenë të veçantë, në nenin 48 të tij, ndalimin e sjedhjes e importimit të ndotjeve të rrezikshme. E dyta, ky ligj ndalon në tërsinë e vet importin e ndotjeve në tërsi. Ky ligj, ndryshe nga ligji i cili është votuar në 2003-shin dhe pastaj 2002-shin dhe pastaj pas një vendimi të shkurtit të 2005 të kryeministrit të asaj kohe, vën një gjë shumë të rëndësishme, sepse redukton elementet e mbetjeve të ndotjeve që importoheshin gjatë këtyre viteve nga jashtë në Shqipëri, nga 400 në 50 mbetje, që hynë në listën e gjelbër. Përse duhet importoj mbetje Shqipëria, zonjën Topalli? Së pari, kjo është një realitet. Pra, ju thoni që për importohet në rrëko? Në përshkojmë të pseja juaj, por gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë gjithë këtyre viteve, është importuar nga jashtë në Shqipëri mbetje të ngurta. Në bazë të një ligji të kaluar në parlamentin e Shqipërisë, është një... Okej, që t'jemi më të qartë. Ligji mbetjeve të ngurta shoqërohet edhe me vendimin e këshillit të ministrave, të kryeministrit të asaj kohe, kur unë kam qenë në opozitë, vendim i cili ka 35 faqe, dhe në secilin për i këtyre 35 faqeve, ka të pakten 25 element në gjdo faqe, gjë që i bie të katalogu i kaluar
1400 sa element të këti katalogu, të cilat janë importuar, sa për tyre nuk di ta them tani. Por ligji më pashëm lejonte 400 listën e 400 elementëve të mbetjeve të mbetjeve të ndotura që importoheshin. Tashti, po përderisa ligji parë lejonte, përse ligjin tuaj nuk e ndaluat? Nga... Në princip përse duhet lejuar? Okej, po shkojmë edhe aty. Në ndryshim nga ky, që ngjason me është më shumë një libër se sa një vendim, këto janë të gjithë elementët që importoheshin me ligj. Po. Gjatë gjithë kësaj periudhe. Gjatë 10 viteve të fundit, gjatë 15 viteve të fundit, në Shqipëri ishte një numër i konsiderueshëm. Mbetjes që importoheshin. Që importoheshin. Po, është vërtet, por kanë qenë kryesisht... Ndryshimi i kësaj... Çelik, mbetje kanoçesh... Unë nuk po ndalem të kësilat janë se nuk i... Nuk do filloj të lezoj të cilat... Po, fakti që e ka lejuar qeveria pararse, përse ju duhet të ri lejonit sërish? Jo, ne në fakt e pjestu me 6. Nga një liber e ban... Më falë. Nga një liber mbetjesh të ndryshme, hoqem në mënyrë kategorike importimin e ndotjeve mbetjeve toksike dhe reduktum e pjestum me 6 mbetjet e kësaj liste. Pra është ba një hap i jashtëzakonshëm për pastrimin e mbetjeve bronda Shqipëris dhe të atyre që importoheshin nga jashtë. Tështi, cili është arsyeja që ka kalu këj ligj gjatë kohës që unë kam qenë në opozit. Shqipëria ka nënshkru marveshjen e tregtisë të lirë. Dhe në bas të marveshjes e tregtisë të lirë, importoheshin dhe eksportoheshin edhe mbetje të ngurta të ndryshme. Dhe kjo është konsideru në atë kohë, nga qeveria Partisë Socialiste, një ndër sukseset. Në fakt, ka qenë një hap i rëndësishëm. Përse mos ndaloheshin tani? Edhe iherë, më leju që të vazhdoj, unë dujë përgjigjen për tjesoj. Pas kësaj, Shqipëria filloj negociatat për marveshjen e stabilizim asocimit. Në momentin që ne kemi nënshkru marveshjen e stabilizim asocimit, në nenin 70 të kësaj marveshje dhe nenin 108 të kësaj marveshje, që është kontrata që Shqipëria ka bërë me bashkimin Europian, një kontratë që është votu me konsensus në atë kohë në parlamentin e Shqipërisë, një marveshje, kontrata më rëndësishme që Shqipëria ka nënshkru me bashkimin e Europian, që është votu në 27 parlamentet të vendeve të bashkimit e Europian, përsëri është një kusht i cili detyron Shqipërinë që të shkoj si mas standarteve në lidhje me trajtimin, ndarjen, riciklimin e mbetjeve të ngurta. Pra, e para ishte dëtërim i marveshës tregtisë së lirës. E dyta ishte dëtërim i konventës së Bazelit. E treta dëtërim i marveshës që Shqipëria kishte me bashkimin e Europian. Po, mi të gjitha këto... Qëndrojmë vetëm pak tu, pasaj vazhdojmë për të tjera. Qëndrojmë qëllimi malë. Që? Shpëtimi nga plehra. Heqja e plehrave, pastrimi i Shqipërisë nga plehra. Dhe në këtë kuptim, unë besoj se sot është bërë një hap pozitiv, një hap që na beson të mendojmë, se edhe ne mund bëhemi bashkë me këto ligje që ne bëjmë, një vend si Zvicra, e pastër si Zvicra, një vend e pastër si Gjermania. E pastër si Zvicra nuk bëjmë i do se si jemi Zviceran. Ka dhe një koncept në këto gjëra. Zdo ishim këshu si që jemi edhe, po mos ishim. Por kam dy pyetje brenda logjikës. Në fakt, ne s'kemi pse të mos bëhemi edhe si Zvicra, edhe si Gjermania, natyrisht unë jam e vetëdijshme që zbëhemi as për një ditë, as për një javë, por nuk ka arsye për të mos bërë hapa të rëndësishme dhe për të tentu për të arritur pastërtinë e vendit tonë. Sepse si kom, si popull, ne jemi njerëz që bëjmë shumë kujdes në shtëpitë tona. Jemi shumë të kujdesur me pastërtinë në shtëpitë tona. Natyrisht, ndoshta ne nuk kemi frymën e komunitetit, frymën e komunitetit, jemi më shumë individualist dhe për te derë se shpis nuk kujdesemi për shkallën, për oborrin, për rrugicën, apo për ambjentet të tjera që në arrethojnë, por detyra shtetit është që të avancojnë me ligje, si kjo që kemi kalusë, për të bërë më të pastër rrugicën edhe... Ashtë vërtet, ishte... Po ishte njës... Okej, por nuk ishte ajo pjesa më për të helur e asaj priullet. Nështë ta refuzimi gjatë këtyre viteve ka qenë
ose mungesa frymës së komunitetit që në një farë mënyrë ekziston sot në shoqërinë tonë, vjen edhe si një fakt i refuzimit të punës vullnetare. Por ne duhet fillojmë të mendojmë për frymën e edhe vullnetarizmit. E punës në komunitet, të vullnetarizmit, është vetëm pozitive. Ju thatë që është detyrim i marrëveshjes tregtis lirë, i konventës Bazelit, i po quaj standardizimit me ligjet e Bashkimit Evropian, aprovimi i këtij ligji. Po presidenti dhe opozita shqiptare, që është po ka qenë pjesë ka rëndësishme e politikës, dhe po ashtu është definitivisht e shprehur për integrimin evropian të Shqipërisë, pse i doli kundra zonjë Topallin nëse është çështje detyrimesh evropiane? Dhe e dyta, meqense ju thatë që ky ligj siguron pastrimin e vendit, të më teshën, dojet ju thoja, përse pastrimi mos bëhet vetëm përmes mbetjeve që kemi në Shqipëri, po të importojmë mbetje nga jashtë? Po i marim një për një pyetje. Bashkë me marrëveshjen e tregtisë së lirë dhe marrëveshjen e MSAS, nuk është vetëm importi i këtyre 50 elementeve të listës së Gjelbërt. Por? Por është edhe eksporti i tyre. Unë kam një listë, ne eksportojmë po ashtu shumë nga mbetje tona të ngurta. Kjo është një detyrim, është një standard i aki komuniter, por është edhe një detyrim që ne kena për shkak të kontratës së madhe që kemi me Bashkimin Evropian. Gjithsesi, në thelbin e vet, është ligji që synon pastërtinë e Shqipërisë nga plerat. Nuk pranon depozita, nuk pranon magazinim të mbetjeve të ngurta, detyron ndarje. Jeni e sigur që nuk pranon depozitimin? Është shkruar në ligj, është nen i veçan, i shkruar e zeza midbard, nuk pranohet depozitimi as magazinimi. Kërkohet ndarja... A rezikon këllisht takti Shqiprin në një depozit plerash të Europës? E kundërta. E kundërta. Mbi që garancije për kjo? Mbi garancinë e ligjit dhe standardit Europian. A ka aftësi Shqipria ta zbatoj ligjin dhe ta respektoj ligjin? Unë mendoj se shqiptarët janë të pastër. Dhe shqiptarë dhe shteti shqiptar absolutisht ka për detyrë për ta implementu këtë ligjë. Qëfar synon këtë ligjë tjetër? Këtë ligjë synon që kanaqët duhet të ndahen vete, qelqi duhet të ndahet vete, plastika mbetet, letra duhet të ndahet vete. Ne dy kujtojmë, ne jemi një brez... Por kjo do ndonë 2018-ën, zonja Topalli, që pas ligjit. Po, do ketë gjithmonë një ditë të parë, një hap të parë, një vullnet të parë, një qëllim të rëndësishëm. Kjo nuk do thotë që me qenë se duhet kohë, njës duhet të afilojmë. Se po t'ishte kështu, njës do kishim realizua asgjë gjatë kësaj periudhe. Përse mos fillon të duke blokuar çdo import dhe duke marrë vetëm me djegjen dhe riciklimin e plerave që kemi brenda Shqipërisë? Po atëherë duhet t'i themi Bashkimit Evropian që ne kemi hedhë dorë nga kontrata me Brukseli. Unë nuk besoj se ndonjë nga shqiptarët mendon se kjo është rruga. Kjo është një ligj që synon ta bëjë Shqipërinë ashtu siç janë vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Por ne kemi edhe një realitet. Cili është realiteti jonë? Vite për para në përrrugët e qyteteve apo të komunave kishte kanaqe të hedhura në tratuare. Sot nuk i gjenë më, sepse ka interes, ka bizneset të caktuara, të cilat janë të fokusuar në përpunimin e tyre. Në mbledhje dhe përpunimin e tyre. Pra, i ndajnë këto, i ndajnë, i përpunojnë dhe i riciklojnë. Po përse duhet marim dhe... Po ky pozitivitet është në objektin dhe qëllimin e këti ligjit. Dikur, në kohen e librit, të titullit të librit tuj, ishte interesante. Për të ruajtor gjamin, qelqin, gastaren, ato shishet e qumshtit, i kujtoni, i blete me gjysëm lekot. Po i blete dhe ne nuk i hilnim. Dhe ne nuk i thynim. Qytetarët shkonin për të marrë aq pak lek, nërsa shteti e merte, e ndante, e riciklonte. E njëjta gjë do bëhet me letër. Po pse ne shqiptarë do të presim drut për të bërë letër? Po pse ne shqiptarë nuk do të marrim letrat e të hedhura për të sjellë letër nga jashtë për ta ricikluar në Shqipëri? Në fakt, ne kemi pjestu për gjasht. Në qo se dikush është i mërzitur, se ne kemi reduktu listën e mbetjeve të ngurta që importohet. Po atyre, pse presidenti është kundër, opozita është kundër, një pjesë e shoqërisë civile është kundër, se ka një shpjegim. Do filloj tek e fundit për të ardhur tek e para. Jo, dhe një pyetje, para se të mjepni këtë. A ka një double standard, jo do i këthejmë pasaj, ka një double standard dyfisht në qeverinë shqiptare, që kur vjen puna për skafet, nga pamundësia për t'i kontroluar i ndalon fare, bën moratorium mbi skafet, kurse tek plerat thot që do t'i kontrollojmë dhe do t'a zbatojmë ligjin. Pse mos i ndalon të edhe fare plerat me rreziku se diku mund t'y një plerat? Sakrifica e atyre që jetojnë në jetën e luksit, atyre që kanë skafe, më shumë se skafe, nuk ishte asgjë në krahasim me atë benefit të jashtëzakonshëm që shqiptarët kanë marrë me heqjen e vizave. Dhe besoj, ja ka vlet 1 milion herë.
dhe për këtë zbesoj se ndonjë kanë ndoj kundërshtim. Në raport me të dyten, ne kemi ba një hap të jashtëzakonshëm. Drejt heqjes së plehrave nga Shqipëria. Drejt reduktimit të këtij që është një libër me mbetje të ngurta, që importoheshin nga jashtë, si edhe shi në Shqipëri, ne kemi heq dhe kemi reduktu në 50 element. Shtu kësaj, faktin që licencën për ato biznese që do merren me ndarjen dhe riciklimin e tyre, nuk do bëhet ma nga në punësit apo drejtor, po do merret një vendim në këshidh të ministrave. Gjë që merë një seriozitet dhe një përgjësi edhe më të madhe në funksion të asaj që ne duam që tjetë Shqipëria gjelbër, Shqipëria pastër, Shqipëri pa plehra. Tre kontestime, fillojnë presidenti, tek, opozita, tek, shoqëria civile. Unë dyshoj se një piesë e atyre që kanë kundështu këtë ligjë, Nuk e kanë lexuar ligjin. Si nuk e kanë lexuar ligjin? Nuk e kanë lexuar ligjin. Ata shoqëri, pjesa më e madhe atyre shoqatave jetojnë duke përmirësuar ligjin dhe jetojnë, janë shumë të rëndësishëm, unë i vlerësoj. Unë besoj se një pjesë prej tyre nuk e ka lexuar ligjin. Ato që e kanë keq interpretuar, unë besoj se do kenë gjithë kohën e duhur për të kuptuar se ky ka brenda një qëllim shumë fisnik, sepse është qëllimi i jetës dhe është mision. Dhe kryeministri sot i ka bërë edhe një ftesë, që në momentin që këshilli i ministrave do marrin vendim për licencë të caktuar për ato kompani që do hapin biznesin e tyre për riciklimin e letrës, të kutis, të qelqit, apo të materialeve të tjera, do të kenë edhe vëzhgim syrin e shoqërisë civile. Dhe këto e mbylli me shoqërinë civile, pikrisht në raport me principin. Në raport me opozitën, mendoj se ndoshta pyetjen më mirë duhet t'ia drejtoni opozitës. Ligji parë që do zhvlefsojmë, do të zhvlefsojmë sa po të vim pushtet të zotit Ruçi. Dje, që tregon një shqetësim të madh të opozitës. Pardje, zoti Rama tha që ligji parë, ose ndërveprimet e para, do t'jetë qfuqizimi i koncesioneve e tjere tjere. Sot doli që do ishte qfuqizimi ligjit të pastrimit të Shqipërisë. Në fakt, njëri prej politikanëve në parlament sot lexoi emrat e gjithë atyre deputetëve që një ligj 6 herë më të rënd e kanë votuar disa vite përpara. Do të thënë ka një lloj mungese konsistencë, po kjo s'ka rëndsi. Pse opozita? Pse presidenti e ka sjell? Pse presidenti? E para. Ishte presidenti që e ktheu ligjin sepse opozita normal as nuk e votoj as pro as kundër. Nuk mori pjesë fare në votim, se asë në parë. Kjo është një arsye më shumë për të bërë pësehen, për të kërku pësehen. Presidenti, besoj unë, e para pau si një instrument politik me të cilin mund të lunte. Qëto më të instrument politik? Në bas të kushtetutës, presidenti Republikës ka drejtën e vetos. Në rastet, kur ligji që miratohet në kuvend dhe qohet për dekretim në presidencë, në një nend të caktuar, bie në kundërshtim me kushtetutën. Ky rast nuk është rastin fjalë. Kthimi i dekretit presidentit dhe arsytimi që presidenti sjell, është sa i kthen për arsyt të teknikës legislative. Gjë që do thotë që presidenti ka shkel kushtetutën. Presidenti ka shkelur kushtetutën? Me këthimin e ligjit për mbetjet e ngurta. Pse rezikon atë shumë presidenti duke shkel kushtetutën për të sjellur? Presidenti pretendon që ju si parlament keni shkelur të drejtë atuaj duke sjell një ligj të rrezikshëm, ai është shprehur tekstualisht që unë kam djeni për këtë fushë dhe i sillet Shqipërisë një ligj i rrezikshëm për shoqërinë shqiptare. Kur ne kemi qenë opozitë dhe zoti Topi ka qenë kryetari grupit, nuk e di nëse ai ka qenë prezent në atë seancë, po si kryetari grupit ka pas një vendim. Dhe grupi PD-s ka votu për ligjin, qoftë në atë periudhë, në atë numër të caktuar, sepse ishte një detyrim. Dhe ishte një hap përpara, në krahasim me faktin që s'kishte listë fare dhe këtu mundësi edhe pra ju keni votuar pozitivisht në vitin 2002? Absolutisht po, ka qenë vendimi grupit. Ka qenë detyrim i Bashkimit Evropian, por ama ishte më mirë një listë
me 400 sa ishte në atë kohë, se sa Shqipëria me dyrë të hapura përsjell këtu çdo gjë që mund t'i shkonte dikur normal. Presidenti i Republikës në një intervistë, një pyetje që për mua ishte e porositur nga gazetarët. Ku e dini ju kur është e porositur një pyetje? Zonja Topalle. Okej, po të përgjigje. Pyetja gazetarit ishte, cili ishte mendimi i Zotit Topi në raport me ligjin për mbetjet toksike? Spekulim. Ky nuk ishte ligji për mbetjet toksike. Dhe përgjigja presidentit ishte, raport me ligjin mbetjet toksike, gënjente presidenti, si në përgjigjen e tij, sepse nuk është ligj për mbetje toksike. Ky është menaxhimi integruar i mbetjeve të ngurta, ku nenin 48 në mënyrë kategorike ndalon pikrisht mbetjet e rrezikshme. Jeni e sigurt që deklaratë e presidentit që do e shoh me shumë vëmendje. E keni intervistë me za dhe me figurë. Cila është arsyeja? Absolutisht shumë e thjeshtë, është arsye politike, mbasi ka shkel dhe kushtetutën. Si arsye politike? Sepse ndoshta, zoti president, pasi ka shpallë projektin e tij për krijimin e një partie të re, mendon se mund të gënjejnë qytetarë. Dhe në fakt, Blendi gjatë gjithë seancës së sotme, e kam menu shumë gjatë. Dëgjoshe disa deputet që thoshin Shqipëria koshi i plehrave. Fakt është ligji për pastërtin, për ta shpëtuar Shqipërinë nga koshi i plehrave. Dëgjova që këtu kishte ardhë dhe do të shtohej mafja që do merreshin me plehra. Pa të bëj një pyetje. Problemet e pastrimit janë probleme këto mafja. Në Gjermani, kjo mafje që vika, por cila është? Do kemi një mafje si në Gjermanini për ligjin e plehra. Ka mafje në Gjermani për trajtimin, menaxhimin, reciklimin e mbetjeve të ngurta. Ka pas 3 deputet. Shihni historinë e Napoli dhe tre deputet për të kuptuar se ç'ka ndodhur me depozitimin e plerave. 3 deputet të cilët për hirs vërtet kanë qenë të ndershëm me veten e tyre. Që ishin? Dhe kanë qenë nga opozita. Unë nuk dua t'ja përmend emrin, po një farë mënyre unë vlerësoj dhe i respektoj ndërgjegjen e tyre edhe profesionale. Dhe ishin ato që ishin më afër kësaj fushe, të cilët thanë: "Ky ligj ju sillni sot në parlament për herë të dytë në çdo vend të Europës do të ishte miratuar me konsensus të plot, sepse është një ligj i standardeve, sepse është ligji që përdorëm i cilin funksionon pastërtia Gjermanisë, Zvicrës, Francës, Britanisë, mjane në standardi që ne kemi vendosur. Por ne nuk e votojmë sot. Ne nuk e votojmë se ne dyshojmë tek qeveria e Salih Briz." Hiqë pjesën e dytë e dyshimit të deputetit. Është e drejta. Dhe që ky është normal. Është e drejta ti që të dyshosh. Me kapacitetin e qeverisë të implementojë. Jo, ai dyshon se ai ka kalep se duhet të dyshojmë, por është e drejta ti që të dyshojmë. Deputetët që ishin më afër kësaj fushe e vlerësonin faktin që ligji i pastërtisë të Shqipërisë po kalonte në kuvendin e Shqipërisë, sepse është lidhur me shëndetin e fëmisëtem, këtyre vajzave të reja, këtyre djemve të ri që janë këtu në kësall. Është lidhur me pastërtinë e vendit tonë. Ne jemi dëshmitar kur shkojmë në një fshat apo kur shkojmë në një lëndin, apo shkojmë tek një pemë. Shkojnë njerëzit e hedhin shishe. Herën tjetër kur shkojnë te lëndina nuk shkojnë dot më tek ajo pemë, do të mrojnë pemë, sepse hedhin plastikën tjetër. Herën e tretë do të shkojnë tek pema e tretë. Ku do shkojnë ne kështu? A duhet të vinë një moment në cilën ne do të marrim përgjegjësinë? Po pse duhet të sjellë mos nga jashtë, se ky është thelbi i pyetjes. Pikrisht ky ligj ndalon importimin e mbetjeve të ngurta nga jashtë. Dhe këtu mbetjeve të ngurta, jo, mbetjeve të ngurta. Mbetjeve të ngurta nga jashtë, nga 400 që ishte lista e qon në 50. Po dhe këto 50 nuk importohen dot në qovë se nuk merret vendim i këshillit ministra. Përse të mos blokoshin gjitha? Më garanci se kaq për pastërtinë e vendit tonë, kundra plehrave nuk ka. Pse nuk e heqim kretë, sepse unë nuk du me dalë nga Europa. Unë mund të mos pëlqej një kush që mbën Europa, po unë kam për detyrë ta respektoj, sepse është objektivi mallor, kombëtar, i shqiptarve, të shkojmë drejt bashkimit evropian. Sonja Topalli, duket se raportet tuaja me zotin Topi vazhdojnë të jenë tensionuara edhe nga mënyra si ju fol. Ju thatë që presidenti ka shpallur një projekt për krijimin e një partie, një force të re politike. Presidenti vetë nuk e ka shprehur këtë, nuk e ka deklaruar një gjë të tillë. Kanë qenë mbështetës ti që e kanë deklaruar. E para do të sqaroj se unë nuk kam asnjë tension me zotin Topi.
vetëm dy javë më parë ka pasur një tension të madh që erdhi nga deklaratat ndërsjellta midis jush, zonja Topalli. Unë kam folur, unë jam politikane. Unë kam folur politikisht. Unë kam thënë atë që unë di dhe atë që unë besoj, që Zoti Topi ka zgjedhur për të luajtur në fushën e majt. Kaq ka qenë deklarata ime. Pas kësaj, Zoti Topi fyu dialektin e Shkodrës. A jeni e sigur që e fyu u zonja Topalli, sepse ai thotë që unë nuk kam pasur këtë parasysh? Unë jam përgjigjë me një fjali e gjysëm, me dy fjali gjysë. Edhe sot po them, unë jam krenar për dialektin e qytetit tim, po kjo s'ka asnjë rëndësi. Me Zotin Topi unë e njoh në vitin 96. Kur ai është zgjedhur për herë të parë deputet dhe unë jam zgjedhur për herë të parë deputete. Në atë periudhë, presidenti Berisha Zotin Topi e bëri ministër. Unë kam qenë në Komisionin e Ligjeve, kryetare Komisionit të Ligjeve. Për shkak se Zoti Topi ishte në qeveri, unë isha në parlament, nuk është se kemi pas në një raport njohje të afërt. Cilat janë momentet kryesore që me cilat unë kam vlerësimin, mendimin, tim, raport me situatën dhe raport që Zoti Topi ka pas me situata dhe me partitë demokratike gjatë kohës që unë kam qenë në opozitë. Ka qenë përfaqësues i të djathtës në partinë demokratike, zonja Topalli, edhe e ka thënë disa herë që është krenar për këtë gjë. Një djathtë që voton kryetarin e të majtës vetëm Shqipëri mund ta dëgjoj se mund të ekzistojë. Mbas gjithatë presioni që ju bën mbas ngjarjeve të janarit. Nëse ju do më lejoni unë. Jo, ju lejoj me shumë kënaqësi nëse flisni. Çfarë kujtoi nga Zoti Topi? Kujtoi që gjatë kohës opozitës, a ishte drejtori institutit të bujtësisë apo tokave, nuk e dita ma, base mund të ngatroj emrin e institutit. Ndërkohë që... Sotit kërkime veterinare, okay. Për para. Ndërkohë që kolekte mi vritë shumë, ishin edhe kolekte Zotit Topi. Kujtoj që në 98, një vit shumë i vështirë për partinë demokratike, në PD do bëj konferenca Tiranës, dhe i gjithë media, media shkruar asaj kohë. Në vitin 90? 98, besoj. Oh. I gjithë media u hapë që Zoti Topi do jetë kryetari i tekst Tiranës. Se në fakt ishte propozu, ishte... Pra ishte i figurë popullore? Kishte qenë minister dhe ishte drejtor i një instituti. Dior për para fillimit të konferences, Zoti Topi tha, unë nuk kandidoj, duke dëmtu partinë demokratike. Kjo është hapi par, njohja par, impakti par, naturisht zhgënjimi i par që unë kam patur në atë periudhë. Kujtoj pastaj që në përpara se të vishte fushata elektorale për zgjedhjet në bashkinë e Tiranës, Zoti Topi kandidoj. Në atë kohë u bë një konvent e PD-s, dhe për shkak se PD-ja ishte mërzitur me atë që Zoti Topi kishte bërë pa kohë për para, nuk e votoj. Dhe në atë kohë kandidoj, fitoj brenda strukturave të PD-s një tjetër kandidat, i cili kandidoj për kryetar bashkia. Pas 3-4 viteve, përsëri, Zoti Topi ishte ndër ato që e kërkonte, e dëshironte, dhe Zoti Berisha ja kishte premtu që okej, do jesh kandidati jonë për kryetar bashkia. Mbajmën, në atë kohë, kam qenë bashkë me kolegët e tjerë në zyrën e kryeministrit Berisha, kur Zoti Topi, s'kishim, dhe më thanë, du t'ishte rrethora 7, 8, 9 e mramjes, deri në orat 12 një du të dorëzonim emrat e kandidatëve për kryetar bashkie, dhe Zoti Topi erdi dhe tha, unë nuk do kandidoj, duke në lanë një moment për sëri jarë zakonisht vështirë, nërko që nuk ishim as kohë për të gjithë kandidat tjetër, sepse gjithdo gjë ishte investuar të këzotit Topi. Ka pasur analizën e ti, zonja Topalli, së mund të kandidon të me zorë, dikush? Po, pra, atë po them.
ka qenë zgjedhja ti dhe interesi ti. Por një nën kryetar partijet nuk mund të alajnë partijet vetë në baltë, ashtu si që la 4 orë për parë. Të pakten 20 orë për parë, të pakten 4 ditë për parë, po jo 4 orë për parë se të maronte. Dhe në atë moment, unë nuk ja harroj zotit Gjela. A i tha politikan, i thash politikan. Hedhi unë, tha mandatin e deputetit, nuk e la për dënë, tha, pa kandidu në zgjedhjet lokale. Dhe në këtë aspekt, zotin Gjela ishte goxha lart në raport me kolegon tem. Ishim të dy nën kryetar partijet. Natyrisht të gjitha këto nuk është se unë nuk bëja analizën time. Ajo që unë shihja ishte se zoti Berisha nga një ngjarje tjetër vazhdon të ta respekton të një lloj. Përse se pashesh? Zotin Topi. Arsyen nuk e di. Zoti Berisha e ka respektu një mënyrë kret të veçantë për mu të pamërituar. Pas kësaj, kur vishin zgjedhjet politike, Zoti Topi nuk pranonte ose. Zoti Topi kërkonte gjithmonë që të ndronte zonën elektorale. Unë kam shumë mandate që jam zgjedhur në zona elektorale. Nuk kam kërku kur që të ndryshoj zonën elektorale. Nuk më kam ndryshu kur në njëherë kur zonën elektorale. Zoti Berisha ja ka respektu gjithmonë. Por ama në çdo zonë që ka shkuar, ka fituar me rezultat shumë të thellë, zonja Topalli, ndër rezultatet më të thella në Republikë. Në fakt së është kretë ashtu. Zoti Berisha, përsëri, për arsye që unë nuk e di, ja plotësonte çdo kërkesë dhe çdo dëshirë të Zotit Topi. Kujtoj se në zgjedhjet e 2001-shit, Zoti Topi e ka marrë me vendim të gjykatës kushtetuese. Kujtoj, në fakt, zgjedhjet e 2001-shit kanë qenë zgjedhjet më larg standarde. Jo, një pyetje brenda kësaj logjike. Tha që ka refuzuar një herë të bëj kryetari i Tiranës, i degës Tiranës. Na ka lanë, ka dëmtuar rënd partinë. Ka dëmtuar rënd partinë. Ka dëmtuar një herë rënd partinë kur u tëroq nga gara për Tiranën në vitin 2003, duke u zëvendësuar, u ofruar zotin Gjela për zëvendësuar. Po si shpjegohet? Gjëra të thjeshta, jo, gjëra shumë të mëdha. Në kryetari i partisë, godet partinë vet, në momentet kyçe të fushatës elektorale, nuk është aq e thjeshtë. Që ky person në kryetar partie që dy herë e paska dëmtuar kaq rënd Partinë Demokratike, vijon të mbetet kryetar grupi mbas vitit 2005 dhe zgjidhet unanimisht, do të thënë nga gjithë Partia Demokratike, presidenti i Republikës në vitin 2007 përfshir votën tuaj, votën e zotit Berisha dhe 6 vota të marra, s'po them të trafikuara nga forca tjetër politike, që ishte një investim tej normale si Partisë Demokratike, ndoshta edhe tej rregullave të lojës, për ta bërë president. Pra, ose ka një problem me Partinë Demokratike, ose ndoshta këto gjëra si ndrojnë, se si është problemi? Analiza ju që ndronë. Pyetjen pse mund t'ja bëni zoti Berisha, pse ky njeri ka qenë aq i respektuar edhe jashtë meritave të tij, larg kontributeve të ti, në 2007... Ju personalisht, keni qenë dakord që Topi të bëjë president? Nuk kam qenë kundër. Nuk keni qenë kundër? Nuk kam qenë kundër. Natyrisht kam pas mendimin tem për integritetin e Zotit Topi, por jo vetëm s'kam qenë kundër, por kam punu me gjitha forcat. Natyrisht, ka qenë Zoti Berisha që ka bërë president. Ka qenë Zoti Berisha që ka bërë çdo përpjekje të pa imagjinueshme për ta bërë president. Unë nuk kam qenë kundra, kam bërë përpjekje dhe ndoshta kam shtu në i votë që nuk ishte brënda grupit të majorans të asaj ko. Si e keni shtuar? Kam kërku votën e deputetve që nuk ishin brënda PD-s. Janë blerë vota për këtë rast? Ja, ja. Jo, ato kanë votu të lirë dhe unë kam ajtë fjallën. Dhe pastaj e i deputetë është zgjedhur për sri, sepse unë i kam qëndru fjallës. Sepse unë doshe, po më shumë se unë besoj se kryeministri Berisha donte, ishte koha kur në qoses do zgjidhej presidenti, për shkak të kushtetues që krijon të kriza, në vend që të zgjidhej të kriza, vendi mund të shkon të në zgjedhjet parakoshme. Në qose vendi do shkon të në zgjedhjet parakoshme, ne rezikonim marrjen antarësimin në NATO. Dhe ky ishte qëllimi i madh i jashtëzakonshëm për cilën ne bëm çdo përpjekje që të mos shkojnë zgjedhje parakoshme, që të zgjedhë presidenti dhe gjithë investimi shkojë te Zoti Topi. Dhe një pyetje tjetër, zonja Topalli. Çfarë nuk shkon? A e keni bërë në njerë ju analizën, Partinë Demokratike, që të gjithë krerët e institucionëve të rëndësishme, të propozuara prej saj, hynë shpejt në konflikt me të?
çfarë nuk ka ecur në raportin e propozimit Mojsiut për presidentin e Republikës, i cili mpas u kthye një kundërshtar i fortë i juaj. Në propozimin e Teodoris Sollakut, prokurori i përgjithshëm, cilin mpas kërkua ta hiqnit. Propozimin e Bamir Topit, nën kryetari i Partisë Demokratike për president, që mpas u konfliktuat. Propozimin e Ina Ramës si ose votimin e Ina Ramës si prokurore e përgjithshme, me cilën mpas u konfliktuat. Si shpjegohet, zonja Topalli, që vazhdimisht Partia Demokratike emrat që i propozon vetë, më pas përfundon me konfliktet forta dhe shpenzon energji për t'i larguar? Është një problem i juaj? Atëherë, a i keni pyetur njërë veten për gjithë të gjëra? Zonja Ina Rama është propozimi Zotit Topi. Së është propozimi uni. Po e votuar në votat e kësaj mazhorance? Sepse ne nisemi nga mirëbesimi, jo nga keqbesimi. Ne nisemi nga mirëbesimi. Zoti Mojsiu ka qenë një zgjidhje kompromisit. E me gjithate, ka qenë më dinjitos në presidencën e ti. Pytja që unë bëj, ju kene drejt. Është një pytje që e bëj vazhdimisht vetës. Që është gjithë kjo rejtje e Zotit Topi, kundra kryeministri që investoj gjithdo gjë për ta bërë edhe president, kundra një majorancë që gjithmonë vetëm i ka dhënë, gjithmonë vetëm i ka shtu pozicionet e ti duke qurë në majën më të lartë të drejtimit të shtetit. Unë mendoj se Zoti Topi ka një problem me veten e vetë. Majoranca nuk ka probleme Zotin Topi. Zoti Topi gjatë kësaj periudhe ka pas probleme me parlamentin e Shqipërisë. Zoti Topi gjatë viteve të presidencës së ti ka pas probleme me kushtetutën e Shqipërisë. Zoti Topi gjatë këtyre viteve nuk ka pranu asnjëherë që të komunikoj me parlamentin. Tash unë, zotë Ferziu, do t'ju themi... Një president të ceremoniali, zonja Topalli? Po. Si po? Në cilin vend të botë, nuk e para, du të sqaroj se e kam dëgju dhe rrallë tjera, nuk e kam quajtur departamenti shtetit, në përcaktimin që i bën presidentit të shtetit, e që unë një vend që është ceremonial. Lunë kam citu raportin e departamentit të shtetit. Te një pyetje, kur janë tyre raportet e kësaj mazhorance me presidentin Topi, zonja Topalli? Në fillim, marrëdhëniet kanë qenë shumë mirë. Unë realisht nuk e kam kuptuar. Si nuk e keni kuptuar? Nuk ka një fill, nuk ka një shkak, nuk ka një moment? Unë nuk e kam kuptuar, sepse unë nuk dishe shkak. Unë di që kur do bëhej reforma për gjysorin dhe për drejtsin, dhe i besoj ka qenë rasti fundit, duhet ke shku Zoti Beja në Mosga Bosha për të konsultu të këzyra e Zoti Topi dhe një përfacu si një niveli besoj të administratës të pësës kur ishte të qështja për reforme në drejtsi. Nga këj moment, me Zoti Topi me, nuk ka pas as një raport, as një komunikim me parlamentin. Ta shi pytja që unë bëj është, mund të më pëlqenë dhe mund të mos pëlqenë X-i apo Y-i. Unë në parlament kam majorancën dhe opozite, por nuk ka një deputet me cilin të mos komunikoj, sepse është dëtyrë që të komunikosh. Për më tepër, në kushtetutën e Shqipërisë dhe në vendimin e gjykatës kushtetuese, ndërveprimi midis presidencës dhe parlamentit është dëtyrim, nuk është punë qefit. Është çështje kushtetuese dhe gjatë gjithë kësaj periudhe... Po parlamenti që i ka hedhur poshtë, zonja Topalli, dekretet për gjyqtarët, sot i keni votuar me një vot dekretin e presidentit, që është edhe kur e mendon nuk është etike. Një vot ka marrë dekreti presidentit dhe Republikës parlamentit në Shqipërisë. A du të bëj pytjen, zoti president, pse ka marrë një vot? A du të pysin veten, zoti Topi? Po, a mund të hidhen poshtë gjithë dekretet e presidentit dhe Republikës? Si mund të shbëj njërë ju veten për të përfunu me një vot në parlament? Në cilin vënd të bozë do qëndroja presidentin me një vot? A du të pysin veten? Cili është për... Qëfar ka sjellë zoti Topi me dekretet që ju thoni? Në gjdo rast, ose që t'jem korekte, në shumicën e rasteve, dekretet që Zoti Topi ka sjell në parlament pa pranu kur për të konsultu me parlamentin, ishin dekretet që sjell një konflikt në parlament. Kushtetuta për presidentin e Republikës ka një detyrim. Presidenti presupozohet si personi që unifikon kombin, jo që ndanë shqiptarë, që qëndron super partës dhe që jo është me i projekt individual politik.
Në bulevardin dëshmor të kombit, godina 1 do t'ishte shpia gjithë shqiptarëve. Në godinën 1 të presidentit të Republikës, dhe them me dëmshuri, nuk ka pasur ndonjëherë, përveç rastit kur erdhi presidenti i asamblesë së Këshillit të Europës, bashkë me gjithë kryetarët e grupeve parlamentare të asamblesë të Këshillit të Europës, i shkon zyrë presidentit dhe i tha, mlidh këtu opozitën dhe maxhorancën. Kur gjatë këtyre viteve, po, presidenti i Republikës nuk ka ftuar për të konsultuar nga maxhoranca me opozitën? Përse ju personalisht, mund rezulton se ka pas konsultime të shpeshta, frekuente, dhe të mirë kuptuara. E para, a ka qenë zoti Topi brenda Partisë Demokratike një ndër njerëzit më të votuar gjithmonë? Po, ka qenë. Von fare. Pra ka pasur një mbështetje brenda kësaj partie? Ka pas, sepse zoti Topi, shiko, në strukturat e partisë ndonë nga një herë që ai që nuk merë vendime dhe nuk prishet me asë një njëri, por politikani është për të marë vendime, jo për ta majtë mirë edhe me këtej edhe. Dhe një pyetje dytë, përse ju nuk morët pjesë në ceremoninë e dekorimit të pararësit tuaj zotit Pjetër Arbënorin presidencën e Republikës? Sepse unë besoj se po të ishte gjatë zoti Arbënoris, do të kishte shkuar në atë zyrë për të përdorë politikisht. Zoti Topi... Dekoroj Pjetër Arbënorin? Se quhet përdorim politik? Sepse mendoj vetëm për veten e vet dhe jo për zotin Arbënoris. Se me zotin Arbënori, a i ka bërë një luftë jashtëzakonshme. Se në fakt, kur diskutoj për zjedhje të president, zoti Arbënori ka qenë një nër kandidat. Në zjedhje të 2002-shit? Edhe unë e kujtoj mirë në atë ko, raportet midis tyre. Po kjo s'ka rëndësi. Ajo që mund bjen keq, është fakti që ka marrë një shport me dekorata, dhe ka katandis vetën nga një komun në një komun tjetër, për të përpjek, për të zjerë ashtu si nga ligji me mbetje të ngurta, se mos i qelë në i votë, i delë në i votë, apo të kë shporta e dekoratave, po. Shiko, në Shqipëri ka një numër shumë të malë partish. Në Shqipëri janë 160 parti, janë 165 parti. Këto parti o janë kriju si parti të reja, sepse ashtu kanë mëndu, o janë kriju nga disa parti mëma nga cilat kanë pas mos marveshje. Me projektin e ri politik për kryimin e një partije të re, unë nuk e di, po besoj se do tjetë partija pare bazuar mi trasti. Qëto me të partija pare bazuar mi trasti, Zojan Topalli? Sepse është bazuar mi trasti. Qëto me të në bazuar mi trasti? Sepse ai që në 2000... Qëtë kujti lindet drejta të kryoj forcë politike në rrasë se mbetet jashtë? Pasi marron mandati president. Në basi marron mandati presidenta, mund të kthehet zotit Topi në Partinë Demokratike, ato të pranonit ju, zonja Topalli? Zotit Topi nuk ka dhe në Partinë Demokratike. Atere, ku duhet shkoj zotit Topi? Tek zotit Rama. Së mund të shkoj të zotit Rama, do të mblejat votusit e ti, një lërisi. Po nuk mundet zotit Topi që gjatë mandati. Nuk ka ndonë në një herë që presidenci të shkatroj presidencen si në këtë rast. Dhone the me dhimje, dhone the me keqardje, sepse partia ku unë jam prej vitesh, është një parti që ka ba një investim të jashtë zakonsh. A keni frikë ju, zonja Topalli, që partia e re, zotit Topi, mund t'ju nëzjerë në opozit? Asë një fje. Si që ndodhi me LSI-n gjatë zgjedhjeve 2005? Asë një fje, sepse nuk ka lidhje. Pra ne të thash, bëjt diferencen. Partia që linë nga trahtia dhe partit të tjera, që janë 170, që linë nga mos marveshjet, brënda partis, apo se këduhen të kryon si projekt i veçantë. Unë e the me dhimje. Po e theme dhe me keqardje. Kur kam pa presidentin Topi si votus të zotit Rama është, për mu nuk ishte as pak e papritur, sepse unë e kam pa në 2009, në bashkëpunim jashtë zakonisht të ngusht me zotin Rama për të bashkët humin Sali Berisha dhe partia ti. Kërë supozime? Unë e kam pa në ditë... Kërë supozime? Janë fakte dhe janë vërteta që edhe jo i dini, që edhe media ti kanë thanë. Natërishë unë i di edhe më mirë. Nuk ishte gjë me ditë më të zezë. Nuk ishte ditë më të zezë, për ne, se sa ta shofim me 21 janar presidentin e Republikës, unë kam një bindje. Zoti Rama nuk do kishte ba kur 21 janarin si kur të mos kishte garancin e Zoti Topi. Kjo është analizë, nuk keni fakte për të zojnë të palë. Heshtja e Zoti Topi me në gjarje në bulevardit dhe pas të në gjarje që pasun,
dhe që u finalizon me atë që gjithë Sonja, e pane me za dhe me figur me vot për kryetarin e një partije të majt? Me gjitha të Zonja Topalli, ka shumë komente si pas cilave ju jeni tensionuar me Zotin Topi, ju personalisht përsyë se kërkoni të zini vëndin në kryet të presidencës Republikës. Unë gjatë 15 viteve që njohë Zotin Topi, kur ndo njëherë nuk kam pas konflikt personal. Zotin Topi ka pas gjithmonë konflikt me kushtetutën, ka pas konflikt me parlamentin, por thellësisht në shpirt unë besoj se Zotin Topi ka një konflikt me vetën e vetë. Cili është ky konflikt, cili është halli Zotit Topi, pse Zotit Topi ka rënë dhe përdoret për llogari të Zotit Rama, çfarë interesash lidh Zotit Topi me Zotin Rama, a është sepse lejet të ndërtimit janë një minjer e jashtëzakonshme, këtë nuk e di. Zotë Topalli, pyetja ime është drejt për drejt. Fakti është që duke qenë votuesi Zotit Rama, ishte i djathtë që voton Zotin. Pastaj do të thoj diçka tjetër, sepse këtu ka tre pyetje se kam. Këtu ka të bëjnë me bindjet e mia, të thella. Një djathtë që nuk vën firme me ligjin e lustracionit. Ishte ligj i kontestuar në komunitetin ndërkombëtar. Ashtu është. Ju thatë tani që nuk mund të refuzonim ligjin e plerave, sepse ne kërkon Europa. Mi qfar dhe ishin shumë vende europiane dhe shtetë bashkuar që kërkuan që mos kalon të ligjin e situacion. Mi qfar doktrinët, projekte dhe programit dhe filozofie të shngrit Partia Demokratike? Jo, pa dushim, Partia Demokratike mund të bëndë gjithë saj, është presidenti Republikës në teras. Është bindja, është filozofia, është programi i forcë që e nërës djatë i Partisë Demokratike. Dhe me arsyn, sepse do më gjunin ngur. Po kur presidenti tremet, nga thashe themet, se do gjuhat në gorë dhe nuk firmos ligjin, që është thelbi i së djathtës. Shë në pesojmë Wikileaksin, se kemë thënë vetë që s'duhet marë për basë. Dio, në kam dëgju zotërinë e ti, ta thotë. Ju e keni gjuhat personalisht? Po, kisha besu se më kishen thanë që do më gjunin me gorë. Nuk e di nësë ishte vërteta, jo, po, kështu tha zotë. Së e të pali, a keni ju ambicje dhe ashtë në objektivat tuaja posti i presidentit, të më dhe një presidentes Republikës Shqipërisë? Aspak. Aspak? Unë nuk kam ambicje, se unë jam kryetare kuvendit. Dhe ju nuk do të kandidoni në vitin 2000 e, të më dhe në korik të 2012 për postin e presidentit Republikës? Unë nuk kam nevoj për dote. Unë jam kryetare kuvendit deri në 2013. Pra ju do t'jeni kryetare kuvendit deri në vitin 2013? Dhe unë kam fillu për me punu, bashkë me kolegët e tjerë, për zgjedhjet e 2013. Kush në gjykimin tuaj, si duhet tjetë i vizatuar presidenti arshën e Republikës? Ju mendoni që Partia Demokratike duhet zgjedh një pjestar të sajnë, mund gjendet një president konsensual, apo duhet gjendur një person që ndoshta mos jetë aq i angazhuar politikisht? Në gjykimin tuaj. Kushtetuta përcakton qartë. Dhe kushtetuta, sidomos me ndryshimet që janë bërë dy vite përpara, është ligji themeltar më konsensual që ndonjëherë ka pas Shqipëria. Është ligji parë në hierarkinë e ligjeve, po? Dhe është ligji më konsensual. Dhe në këtë aspekt, vetë respektimi i kapitullit i neneve mi zgjedhjen e presidentit, është konsensual. Dhe për këtë arsye, presidenti arshëm ka brënda vetës konsensualitetin. Ju do të jeni më komode, pra në gjykimin tuaj personal, duhet jetë një person që i takon grupit parlamentar apo Partisë Demokratike, apo një person jashtë politikës, apo një president që ta pranojnë të dyja palet? Konsensusin e ka vetë kushtetuta. Pjesa tjetër është... 73 vota në fund? Jo. 84 vota? Konsensusi është brënda kushtetut, sepse është votu me 130 e sa vota, mos qofshin më shumë. Nuk kanë do njëherë në 20 vite një konsensus më të matë të arritur se sa konsensusim i kushtetutën. Dhe kjo është, kjo jep legitimitetin i e konsensusit të jarë sa konshën. A të da kërkoni ju për partin tuaj president në Republikës në 2012-ën? Unë mendoj, unë gjithmonë kam qenë e bindun që një politikan gjithsesi është, politikan është më mirë për të qenë. Se sa të vijë është politikë? E kam pas këtë bindje edhe për para. A e shihni Fatos Nanon si kandidat mund shumë për president në Republikës? Jo, nuk e shofë. Ju personalisht apo gjithë Partia Demokratike? Po nuk e shofim në një zotin Nano. S'kemi arsy e para. E dyta, unë pamërësisht nga problemet që Zotit Topi ka pas me parlamentin dhe nga urejtja ti që ka pas për Partinë Demokratike. Unë duat të respektoj
pamërsisht sa ai ka zhbë presidencën, unë dua që ta respektojnë mandatin e tij deri në fund të kurrikut dhe nuk do dëshiroja që të spekulonim mbi një temë të tillë. Zonja Topalli, në këtë studio një prej përfaqësuesve të opozitës ka hedhur idenë që nëse interpretohet Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë sipas precedentit të Kushtetutës së Kosovës, së Republikës së Kosovës, Partia Demokratike, do të thënë, kjo majorancë nuk mund ta zgjedhë presidentin e Republikës me 71 vota. Sepse në momentin që presidenti në votimin e parë dhe dytë duhet zgjidhet me 84 vota, do tjetë i nevojshëm një korum prej 84 votash në të gjithë votimin, në të parin dhe dytin. Pra, nëse opozita nuk do të hynë sallë, ju nuk do të keni një korum, do keni një korum prej 75, do 74, 76 votash, po jo korum prej 84 votash që i duhet për votimin e parë dhe dytë. Dhe duke mos u kryer votimi i parë dhe i dytë, ju nuk mund të shkoni te votimi i tretë me 71 vota. Ky është interpretimi që hodhi. Unë mund bjen keq që nuk e kam me vete kushtetutën për të rrëzuar këtë që ato nuk e di unë se kush e ka thënë. Miketes të ngritur. Nuk qëndron. Nuk qëndron. Megjithatë, unë do ju lutesha ju që kur vin koha, këto do të diskutojnë. Por në kushtetut, në ndryshimin që ja bë kushtetues me konsensusin më të gjerë, është e kundërta kësaj që thoni. Që do thotë që lejohet dhe me korum me 71 vota? Në fakt, jo vetëm kjo, por unë kujtoj që kur azjell zoti Topin në raundin e parë, në raundin e dytë, s'kemi pas kandidatura fare. S'ka pas kandidatura fare, po janë konsideruar në atyre. Gjithsesi kjo mund të shkojë për interpret, kjo çështje mund të shkojë për interpretim gjykatës. Jo, është e zgjidhur brenda kushtetutës. Është e zgjidhur brenda kushtetutës, jeni sigurt për këtë? Nuk lën asnjë hapësirë për interpretim. Zoja Topalli, sot një prej deputeteve më të vjetra të Parlamentit të Shqipërisë, zonja Ermelinda Meksi, antare kryesisë Partisë Socialiste, ish zëvendëskryeministre dhe ministre e vendit, është larguar po e quaj nga Parlamenti për të bërë antare Këshillit Drejtues të Bankës së Shqipërisë. Ka qenë një votim me konsensus i të gjitha palëve. Përse Partia Demokratike që refuzoi të negocionte me Partinë Socialiste pikat e zotit Rama dhe që nuk ishte dakord për politizimin, pranoi të votonte një antare kryesie të Partisë Socialiste në këtë rast? Nuk e kam për personin fjalë, nuk po shpreh ndonjë rezervë për zonjën Meksi, por për postin politik. Pra në qofse ju jeni shprehur deri tani që bordi i drejtues i Bankës së Shqipërisë apo institucioneve tjera duhet të jenë sa më pak politizuar, në fakt po shkoni drejt një politizimi më të madh. Unë do doja të ndaja emnin e zonjës Meksi me vendin e bankës. Unë duat përsëris edhe këtu, zonja Meksi për mua është një ndër politikane që ka qenë shumë lojale me Partinë Socialiste. Nuk kam dhe me emrin personal, po. Mu më takon sepse ajo është ndoshta nër deputetet më me eksperiencë në Parlamentin e Shqipërisë. Unë e kam kolege pavarësisht se jemi në dy parti të ndryshme prej disa legjislaturash, ajo është në parlament më përpara se unë të hyja në parlament, është një ndër ato zonja që është largu nga, ndoshta nga universiteti për të kontribuar për Partinë Socialiste, një moment shumë të vështirë të Partisë Socialiste, ka një kontribut në reformimin e Partisë Socialiste. Në fillimin e saj, po. Është një ndër politikant më të votuar, mos pas qenë më e votuar në gjithë Partinë Socialiste në disa kongrese. Si zoti Topi të Partia Demokratike. Okej. Okay. Por ka, kështu ka qenë. Po. Dhe pastaj ka pas disa pozicione në qeverinë e Partisë Socialiste. Zëvendëskryeministre, zë Topalli dhe ministre disa pozicione. Dhe besoj se ka qenë zëvendëskryeministri a par gru në historinë e Shqipërisë. Ndoshta edhe mund ka poj, për në besa. Nuk jam shumë i sigur dhe ta verifikoj. Mu më shduk një deputete serioze, edukume, besimtare në Partinë Socialiste, luajale dhe në fund me Partinë Socialiste, dhe unë, përket, unë si kundërshtare politike kam vlerësimin dhe respektin më të më. Ka qenë pjesë e një marrëveshje me Partinë Socialiste? Jo, është shumë e thjeshtë. Pra, keni biseduar, ju keni pasur bisedime me Partinë Socialiste për të në dakord për emrin? Në konferencen e kryetarëve, kur u diskutuan tre vende që kishte parlament, parlamenti kishte tre vende, për këshillin drejtues të Bankës së Shtetit. Dhe majoranca ka bërë çdo përpjekje për të bërë të mundur për t'i dhënë një hapësirë të re, për t'i bërë një ofertë të re, për t'i bërë dhe më thamë në vullnetin e mirë që me opozitën e duhet bëjmë, ta bëjmë që ajo
të përfshihet. Por edhe për t'i qëndru edhe një lloj lojaliteti me vetën dhe me të kaluaren. Ne kishim tri kandidatura dhe Zoti Berisha tha, mendoj se nga këto tri kandidatura të parlamentit, një do jetë e Partisë Demokratike, një do jetë e Partisë Socialiste dhe një do jetë e LSI-s. Dhe ishte e nërshme, ishte e drejt ndarja e këtyre tre vendeve. Natyrisht, asnjëri prej nesh nuk mendonte dhe asnjërit nuk i shkonte në ndërmend se mund të ishte një politikane. Sepse, në datën 24 shtator, kur Zoti Rama paraqiti si parakusht për votimin e 12 rekomandimeve të Bashkimit Evropian, 10 pikat e tij, ai në fjalën e tij thonte që institucionet e shtetit, si KLSH-ja, po dhe banka, nuk mund të jenë institucionet të partive, ato duhet të jenë institucionet të qytetarve, dhe për këtë arsye, në kry të KLSH-s nuk mund të jetë as një deputet nga Majta, as nga Djata, as një ish deputet nga Majta, as një ish deputet nga Djata. Në këtë kuptimin, konsistenca Zotit Rama është frikshme, brënda 24 ditve, ndryshon qoftë në raport me Zotin Salisheu, qoftë në raport me këshillin drejtues të bankës... Nuk e votoj së Zotin Salisheu. Në momentin e fundit abstenun, për nuk votoj kundra. Pra, nuk votoj kundra fakti që nuk do të ishte deputete e Majta apo Djatë. Pra, Zoti Rama, okej, është në konflikt... Por keni rënë dakord me Partinë Socialiste për ta votuar... Është i papajtueshëm me veten e vetë, është i papajtueshëm me qëndrimin e vetë, është jo konsistent, po kjo ka qenë e përherë. Keni rënë dakord me Partinë Socialiste për ta votuar... Në momentin që ne kishim rënë dakord në parim, natyrisht që ne dojë qëndroshim. Ne jemi persona... A mund të bini dakord në parim dhe për në gjë tjetër? Që i qëndrojmë fjallës, absolutisht. Për qëfar? Po me shumë oferta se janë bagja kësaj për ju dhe unë. Biles nga njëherë me duket sikur kërkush tjetër nuk do t'a kishta bërë, nuk do t'a kishta ba atë që ka ba kryeministri Berisha. Në asnjë vend të botë... Çfarë oferte konkrete? Në asnjë vend të botë nuk ndodh, asnjë qeveri në botë nuk ndodh. Çfarë oferte konkrete? Më falë, një sekundë. Atë që ti thotë opozisë, ti zgjat sistemin elektoral, ti shkruj kodin, unë qoj dore. Kjo nuk është konsensus. Kjo nuk është asë negocian. Kjo është me dhanë pushtet. Okej, e ka ba. Ti ja merë prapë, pëse më prapë aja jepë kodin. Pëse, përse Zoti Berisha ka drejt kur thotë, ore fitore nuk ta jepë sistemi. Ta japin votat dhe ta jepë vizioni, ta jepë puna, ta jepë qëndrushmëria, konsistenca, etjerë, etjerë. Jo blokimi, jo bojkoti, etjerë, etjerë. Oferta dytë për reformën elektorale. Dhe unë nuk duat përsëri se për dy vite rresht ne kjo Shqipëri për fatë keqë humbi statusin e vendit kandidat sepse opozita bojkotoj, sepse opozita blokoj, sepse opozita nuk pranon me votu ligje që kërkojnë 35-at pambarësisht nga oferta dhe koncesionet e përsëritura, të zgjeruara, të bëra duke ka përsy atë që i takon një majorance. Në frymën e kompromisit. Gjithsesi, unë du të shikoj me pozitivitet në tarë. Dy pyetje. Cili është kandidati i kësaj majorance për postin e guvernatorit Bankës Shqipërisë? Nuk është bizedu një gjë tjilë. Nuk është bizedu. A është duke mbështetur kjo majorancë guvernatorin aktual, zotin Fullani? Nuk e di. Ajo është një kandidatur që është propozu për këshillin drejtues të Bankës Shtetit, më përtej nuk e di. Nuk e di. Përse kjo majorancë hodhi poshtë propozimin e presidentit për Salisheu, si kryetari kontrolit lartë shtetit, kur Zoti Sheu ka qenë 8 vjetë deputeti Partisë Demokratike Zoja Topalli dhe një mbështetës i kësaj partije afat gjatë nëse shtrimi, shjemi, shojmë ko? Është e vërtetë se Zoti Sheu ka qenë deputeti Partisë Demokratike. Dhe si ish kolegë, naturisht, unë blersoj atë pjesë në të cilën Zoti Sheu ka qenë në të shkuarën në Partinë Demokratike. Dhe është e drejtë që njësh kolegë, si që quani ju t'hidhet poshtë, ngjelet me një votë, kur dhe opozita nuk e voton? Unë shteti nuk e shoftë që është i shokë shëmiq. Ishte qështje personi, e emrit, apo qështje principi? Punë të shtetit nuk janë punë shokë e miq apo katumit.
Zoti, arsye shumë e thjeshtë. Kjo është? Zoti Shehu nuk bën për kryetar të kontrollit të lartë shtetit. Përse nuk bën zonja Topalli? Zoti Shehu mund bën për drejtor policie, po Zoti Shehu nuk bën për kryetar të kontrollit të lartë të shtetit. Është një lloj, si më thanë, kryetari aktual i kontrollit të shtetit, të bëhet drejtori i përgjithshëm i policisë. Nuk e bën. Përse? Sepse certifikatat në arsimimin, profesionin e ti është për të kontrolu me sa pashu në CV-në e ti, por edhe pjesën tjetër që unë e di, ishte certifikat për kontrolin armëve, për kontrolin lartë i shtetit, nuk është kontrol armësh. Mundish me kontrolu pushken, a ku dion, se si kuptoj këtë policisë. Për kontrolin lartë i shtetit është një institucion i jashtëzakonshëm kushtetus, që duhet njohësh bugjetin, që duhet dish financat, që duhet dish se si funksionon auditimi, që duhet kesh korajo, që duhet zbatosh kushtetute, që duhet zbatosh ligjin, që duhet kesh një eksperiencë të gjatë, po që të kesh edhe një jetë akademike, po që të kesh qenë edhe një pozicion të rëndësishëm ku ke pas mundësim me tregu kompetencat tuaja profesionale, të shtetarit, të implementuesit të ligjit dhe kështu me radhë. Zoti Shehu nuk bën për atë punë. Zoti Shehu mund tjetë dekretu si mik i Zotit Topi. Po ju, në brapë zotit këtenit gjithë dekretet e presidentit zonja Topalli? Sa herë që shkelin kushtetutën dhe mos plesojnë kriteret... Se kjo është shkeli kushtetutën? E një institucioni të rëndësishëm kushtetutës që është kontroli lartë i shtetit. Institucioni rëndësishëm? Kontroli lartë i shtetit është jarë zakonisht i rëndësishëm. Me kontrolin e lartë shtetit nuk mund talesh dhe nuk ka që është jem miqë shoksh apo ëmbështes të projektit të partisë. Shtetartë dalojnë nga, po në fakt edhe qytetartë kanë sensin e përgjësisë në ligjit dhe shtetit më të fortë se sa në rastin për cilën ne po flasim. Sonja Topalli, për të bërë një korrigim, zëvendës kryeministja e parë femër ka qenë zonja Magbule Çeço, që ka qenë zëvendës kryeministre në qeverinë e Zotit Meta, por duhet të bëj një pyetje e cila lidhet me shumë komente, në shtypë si pas cilave kjo mazhorancë nuk e ka më mazhorancën e nevojshme në parlament dhe në shumë raste ka frikë nga votime si ky zoti Shehu. Sepse në rast se opozita do të ishte votuar, zoti Shehu mund t'i merrte votat për të zgjedhur kryetarin e Këshillit të Drejtësisë. Asnjë, në fakt. Mori 75 vota kundra. Sepse opozita urzu me 75 vota kundra dekreti i parë i presidentit. Pra ju po toni që mazhoranca në parlament vazhdon të jetë solide? Shumë. Shumë. Dhe urzu dekreti dyti presidentit dhe zoti president mori një vot. Guinness. A ka thyrje në raportet midis, në këto mazhorancë, raportet midis PD-s dhe LSI-s, zonja Topalli? Ja, absolutisht ja. Absolutisht ja. Zoti Fevzio, po të më kishit pyetur mu në 2009, natyrisht unë do të kisha dashur që PD-ja ta kishte të gjithë qeverinë. Por shqiptartë kanë votu dhe nga kanë thënë, do qeverisni bashkë me LSI-n, dhe ne i qëndrojmë, sepse zhvullneti i shqiptarve, dhe ato janë sovran, dhe ne du të respektojmë këtë sovranitet. Ne s'mund të qojmë vetën, sepse mazhorancët nuk është produkt as i presidentit, as i dikuj tjetër. Ajo është zhvullnet i shqiptarve. Shqiptarët kanë vendosë që PD-ja do të qeverisin bashkë me LSI-n. Ne punojmë bashkë, ne qeverisim bashkë, dhe në fakt ka qenë një mandat që ka pas sukseset tjerë zakonshme në disa fusha në një moment kritik gati të frikshëm të krizës globale të borgjeve sovrane që pasoj krizën globale të financave në shkallë globale. Po, shtë më thënë, si të akuzoheni që borgjë ka shkuar 60% e GDP-së dhe janë të pallit? Borgjë është nën kontrol dhe është nën limitin e cili i kërkohet qeverisë shqiptare. Nëse Shqipëria ka shumë gjëra për cilat shqiptarët njihen mirë, për merit të shqiptarëve. Shqipëria është nërë të paktat vendën botë në këtë kohë krize. Po krize ekonomike të qënë e krize politike. Kriza politike mund të qënë e destabilitet. Destabilitetit të qënë në gërmin, të qënë humner. Shikoni që farë përnohë me Greqinë. Shikoni sa e trunditur është Europa, Eurozona. Shikoni sa e trunditur është politika globale duke pasë kriza financiare, kalojnë një shkallë tjetër duke shku në një krizë
borgjesh sovrane e papame ndonjëherë. Por dhe Shqipëria ka rritur borgjin. Dhe Shqipëria e ka ulë se e ka pas 72% dhe e ka qu 60%. Është i vetmi vend ose është në të paktat vende sot në botë që nuk ka kaluar në recesion. Dhe kjo për çfarë arsye? Sepse ka arsye. Pse ky vend? Në të paktat vende në botë që nuk shkon në recesion kur jemi të rrethuar nga morsa e krizë në Greqi, po edhe nga trunditja që ekonomia ka në Itali, dhe mos harrojmë se Italia është vendi i parë me cilët ne kemi shkëmbimet tregtare më të mëdha dhe Greqia është e dytë. Dhe mos harrojmë se kemi 1 milion shqiptar në Greqi dhe shumë arsye të tjera. Dhe nëse ka një moment që shqiptar duhet ta ndjejnë veten jo krenar, po jashtëzakonisht krenar është fakti se sot Shqipëria këtë kohë të një sfide të jashtëzakonshme në shkallë globale dhe të një risku shumë të madh që bota po përballet, është në të paktat vende që nuk është në recesion, që ka borxhin e kontrolluar, që ka ul deficitin buxhetor, që ka të kontrolluar inflacionin, që ka rritje ekonomike 4%, që si asnjë vend tjetër. Gjatë vitit 2007, se unë kam për zemër, unë këtë temë kam për zemër. Po kam një pyetje. A jeni dakord me një propozim bërë nga deputeti Ben Blushi dhe të zyrtarizuar nga Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste, pas cilës limitimi i borxhit vendoset në kushtetutën e Shqipërisë, që do të thotë kushtetuta detyrojë çdo qeveris të vendit sot edhe më pas që të mos kalojë një limit borxhit caktuar? Kjo është një temë debatit të muajve. Siç kancelaria Merkel e ka vendosur në Gjermani. Zonja Merkel e ka vendosur, në Francë nuk e kanë vendosur, në Britani është diskutuar, po ashtu edhe në vende tjera është diskutuar, dikun e kanë vendosur. Dikun tjetër është në diskutim, dikun tjetër e kanë me ligj dhe e njëjta garanci është. Por, të kthehem te tema. Jo, të kthehem sepse më herën mbas spoteve do ju pyes për disa zhvillime ekonomike dhe mënyrën se si po qeveris Shqipëria vendin, po dua t'ju bëj edhe një pyetje, dhe një ripyetje. Pyetja e parë është, vërtet mendoni ju zonja Topalli që ka disponim anti-geg apo anti-verior sot në Shqipëri? Jo, nuk e mendoj. Pra ne ishte fyrje. Po. Si prandaj ishte fyrje? Un këtu dua ta mbyll. Dhe e dyta, ripërsëris dhe njëherë pyetjen, a jeni e sigurt që as në rrethanat kur mund t'ju kërkohet ose mund vendoset nga partia, ju nuk do të kandidoni për postin e presidentes së Republikës? Unë ju përgjigja një herë kësaj pyetje. Dhe i qëndroni. Dhe unë mendoj se halli shqiptarve nuk është sot ajo që do ndodhin mas një viti. Shqiptarët kanë sfida tjera, projekte tjera, janë një popull. Nga një herë më duket se janë mallështor. Ndoshta mallështia e një popullit nuk varet nga numri i banorëve, ashtu siç mallështia e një personi nuk varet nga gjatësia e shtatit. Po momenti në cilin jeton Shqipëria për shkak të punës së shqiptarëve dhe për shkak të modelit ekonomik të adaptuar kësaj periudhe, e ka bërë këtë vend që ndryshe nga gjithë vendet e tjera, të shohin pozitivisht, të shohin me optimizëm dhe mos ta shohin veten ashtu siç shohim komshit ton në buzë të Humnerës, në buzë të Greminës. Për pare se të kalojnë spotet publicitare, po ja dhuroj publikisht librin tim të fundit, besoj që më mirë mos e hapni nga fotografitë se do ju prishet humori për pjesën e dytë të emisionit. Unë e kam njek në televizor, në fakt unë kam lexu në email disa pjesë të këti librit, me gjithë zemër ju bajurimet më të mira. Shumë herë kam menu, shqyqyr që të kalin këj pasion për historinë dhe është një kontribut të jashtë zakonshëm së pari për trit, për të shkru dhe për të mos harruat që ka ndollë me Shqipërinë për gjysëm shekullit. Në më kanë akuzu dhe shumë që jam treguar i butë me në Verogjën, kështu që... Memoria shqiptare për fatin ton të keqë në disa raste shumë e shkur dhe kjo së nga ka një muni. Edhe pse njërë jo gjithmonë duhet shikojnë nga armja, po kjo është një vepër që une konsideroj një kontribut realisht të vlefshëm, sidomos për brezin arshëm dhe për keturimet më të mira. Shumë faleminderit. Do të kalojmë në spotet publicitare, por para se të filloj me to, insistoj edhe një herë që dërgoni në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, që tashmë është i ndruar që nga emisioni sotëm, 0-66-66-87-799, një numër i Plus Mobile, kompanisë Plus Mobile që është sponsori zyrtari emisionit Opinion që sot, pyetjet tuaja për zonjën Topallin, pjesën e tretë do t'i drejtojmë pyetjet e publikut. Spotet publicitare rikthehemi për pjesën e dytë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi këtu sërish në transmetim të drejtë për drejtë dhe këtë emision
të fokusuar të zhvillimet e ditës sot me dhe zhvillimet politike në përgjithësime në kryetar, me kryetarën e kuvendit Shqipërisë dhe nën kryetarën e Partisë Demokratike, zonjën Josefina Topalli. Zonjë Topalli, a ju duket që siç ndodh zakonisht ose siç ka ndodhur zakonisht me majorancat e mandatit dytë dhe kjo majorancë po shkalafitet pak në këto në vitin po e quaj tani të tretë të qeverisjes së saj të mandatit dytë? Në fakt, kjo mandat është një ndër mandatet më të sukseshme. Në që kuptim? Dhe unë do kthehem aty ku e lash. Po. Në kuptimin e liberalizimit vizave, se është mandati heqjes vizave, është mandati një lirie të jashtëzakonshme. Kaloj për ty që ke pas pasaporte, për mua që kam pasaportë diplomatike, po për këto vajza djem të ri, për këto studente, për këta nana që shkojnë me pa fëmijë, mesat dhe nipat e tyre, ajo është gjëja më e rëndësishme. Është, po, është mendimi që je lirë që të mushet me anja, shkon blen biletën dhe shkon shef djalin, shef vajzën, shef nipin, shef mesen, tri që janë të lirë për me shku, për qoftë edhe për një kohë të shkurt, të kushrinit, të kushrina. Dimensioni liris nuk ka gjë më të shejtë dhe më të jashtëzakonshme se sa liria. Ky është mandati heqjes vizave. Ky është mandati. Me kaq është larë kjo majorancë, se ka hequr vizat. Jo. Ky është mandati i vazhdimit të rritjes rrogave. Ky është mandati i vazhdimit të rritjes ekonomike. Ky është mandati i një avancimi të një infrastrukture rrugore që e bën Shqipërinë një infrastrukturën moderne më të rejat në Europë. Qeveria po përfundon, ka përfundon 8.000 km rrugë, nuk ka gjë më të jashtëzakonshme. Por a ka humbur betejën me korrupsionin, zonja Topalli? E kundërta. Nuk ka as një zyrtar të lartë të dënuar për korrupsion, zonja Topalli? Unë nuk i mas gjërat me numrin e të burgosur, kjo mund tjetë një indeks që dikur tjetër i matë. Unë i mas me të ardhurat, edhe mi financimet, unë i mas ma rritjen e ekonomisë, unë e mas, nuk e mas unë fakt, se ndoshta u shpreha gabim. Dhe unë i qëndroj raport 30% më pak të varfër se që kanë qenë 4 vite për para, jo në bas të asaj që thot kryetarja e kuvendit, prisë po më rrim të zoti Rama, jo në bas të asaj që thot kryetarja kuvendit, po në bas të asaj që thot raporti bankës botërore, raporti i FMN-s, raporti i forumit të liris ekonomike, qëfar ka ndodhë në Shqipëri? Qëfar është ky vend? Pse ky vend nuk është në recesion si vendet e tjera? Pse ky vend në paktat vende në... Po janë shqiptar të jashtëzakonshëm. Dhe paradigma, modeli ekonomik, që ka adaptu dhe implementu Sali Berisha, ka rezultu i suksesja. A kjo bëja të repytin unë, qëfar ka bërë keq kjo qeverisje këto 6 vjetë, zonja Topalli? Me që thoni vetëm të mirat gjithmonë. Unë nuk besoj. A ka dështuar kjo qeverisje në disa piketa? Ka qenë shumë e sukses. A ka dështuar kjo qeverisje në problem në pronave? A ka dështuar kjo qeverisje në problem në kontrolit teritorit? Zoti Fevzio, unë... A ka dështuar kjo qeverisje, zonja Topalli, problemet tjera të rëndësishme, si qënë po? Gjithë kur shdojnë perfekcionin, e vetë një gjatë që skapët, që e synon, por sa arrinë, por të ndimon për të ngjitë, është e vështirë, por të lartëson. Qëfar ka bërë që ky vend të vazhdoj të ketë sukses? Kur në vendet tjera, nga 2007 në 2010, ka 37% ullje të investimeve të huaja direkte. Shqipëria nga 2006 në 2010 ka një rritje, vitin e kaluar e kishte 1 miliard dolar, ka një rritje prej 316%. Pra nuk është as rritje 3%, as 30%, është 316%. Qëfar ka ndodhë me Shqipërinë? Kur vendet tjera për shkak të krizës, ka një lloj stagnacioni, për mos me thanë reduktim dhe ullje në lirinë ekonomike. Kemi një rritje me 16% në shkallën e vlerësimit, jo nga ne, nga nërkombëtarë. Qëfar ka ndodhë me këtë vend? Është paradigma, është modeli ekonomik. Dhe cili është kjo model ekonomik? Cilat kanë qenë shtyllat kryesore në të cilat qeveria Berisha ja ka dalë me sukses? Nuk ka një vend tjetër që në 4 vite të ketë dy fishut të ardhurat si kjo qeveri. Dhe është e para luftë kundër korupcioni. Dhe në kohë kur ka ullë taksat, nuk ka një vend tjetër me barë fiskale më të ullë se sa Shqipëria. Së e të palë, po, a ka dështu në një vend? A ka dështu në një vend? Ne s'jemi perfekt. Ne kemi halë dhe probleme tjera për të zgjidhë. Por nuk ka një vend tjetër që 20 vite
të ketë bërë një rrugë kaq gjatë, një kohë kaq shkurtër. A është korrupsioni një problem i madh i shoqërisë shqiptare sot, zonë të pazë? Mbetet një problem korrupsioni. A ka përgjegjësi kjo qeverisje për nivelin e korrupsionit? Por edhe raporti i fundit i forumit ekonomik të Lirisë tregon se liria ekonomike në Shqipëri është rritur në ndryshim nga gjithë vendet e tjera. Dhe kjo është luftë kundër korrupsionit, dhe kjo është luftë kundër monopoleve, dhe kjo është pse ka ndodhur kjo. Përse bashkimi Europian të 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 keni plotësuar 12 kushtet, asë një nga 12 kushtet që duhet plotësuar? Po vjetë të 12 kushtet si kam shumë, i konsideroj arzakonisht të rëndësishëm. E para sepse Berisha i qëndroj premtimit të vetë. Për para se të vitën 2005 në pushtet i tha qytetarve, e imja do jetë një qeveri e vogël. Dhe në bas të raportit të fundit, qeveria shqiptare rezulton në top të gjitha vendet për qeverit vogël. Ka një administrat publike 50% se gjitha vendet që në rrethojnë dhe i kënë kriz ato. Qeveria Berisha vendosi takse në sheshtë. Qeveria Berisha ka barën më të ullë fiskale nga të gjitha vendet e tjera në Europë. Qeveria Berisha vendosi që ga një vend që s'ka rrugë me falë blendit. Taksë progresive, thotë Partia Socialiste. Atër, të taksa progresive, se ti më ndërpret mëndimi. Taksa progresive është taksa që në librin e manifestit komunist të Marxit, kapitulli 2, proletariati dhe komunistat, është një nër 10 pikat e Karl Marxit. Karl Marxit ka kënë një filozof intelektual, por filozofia ti rezultoj e dështumë dhe ne jemi dëshmitartë më më bazal që e kemi jetu dështimin e kësaj. Cila ishte shtylla tret që rezultoj që kjo Shqipëri të vazhdojnë me rritje ekonomike, edhe pse ka halë. Ne si jemi të pasur, por ne kemi ullë me 30% varfëri. Ne kemi probleme sa të dush, por ne kemi një sër prioritetesh. Sa rëndësishme është janë batë 8.000 km, por ne jave në fundit kam marrë 2 fëmijët e mi dhe i kam qunë të gjitha fshatrat për rreth Tiranës dhe Durrësit. Nuk ishte fshat që nuk ishte një rrugë që të duke si në Zvicër apo si në Gjermani. Po qëfar i ka bë atyre fshatarve? Po hyrë nuk të brëndshme Tiranës, zënja Topalli, se ke grobën dhe i ndu. Ja ka shkurtu kohen, i ka bë që fëmijët shkojnë në një rrugë si me kenë në Gjermani në shkollë, i ka ba që toka atyre të rritet në vlerë dhe të bahen të pasur, ka ba që bizneset qkojnë aty dhe të hap lokale, apo shopping center, apo ku dion se qa. Pa i di se ka pas zero investime, ka pas zero rrugë në të gjithë zonën veri lindore. Pa i di se në gjithë perimetrin që ka nga verju dhe shkom dheri në gramsh, ka pas në gramsh zero rrugë. Në të gjitha komunat e Dibërës, zero rrugë. Në të gjitha komunat e Tepelencë, zero rrugë. Në të gjitha komunat e Shkodrës, zero rrugë. Shkosot, i ke gjithë fshatrat me rrugë. Dhe rrugë të standarteve, dhe rrugë të reja. Dhe kjo është vidhim, dhe kjo është rritje ekonomike. Ske rrugë në Tiranë, ske unazë në Tiranë, ske rrugë në Tiranë, ske rrugë në fshatrat thonit dhe ske rrugë në qytetë. Sigurisht që modelin më i dështuar është Tirana. Po sepse i penguat nuk i dha... Sigurisht sepse është bazu të monopolit, të kartelit, të blokimi dhe të bojkoti. Sigurisht sepse nuk ka vizion... Kryetarit bashkisa ishte socialist, dojnë atë Popalli. Sepse nuk ka vizion, në fakt ka marrë të pakten 3 herë më shumë nga që ka dhanë partia vetë socialiste, kur ka qenë në qeveri. Por një dështim modeli Tiranës është... Më keq se ka qeverisë Tiranë, nuk mund të egzisoj. E dini sa e kalan të ardhurat në bashkinë e Tiranës? Në 10% të mbledhjes taksave. A e keni sabotuar ju përsa kohë, zotë Rama ishe kryetar bashkia dhe, apo tentonit ndimoni tani që kandidati? E kemi sabotuar, se edhe në parlamenti kemi kalu 10 milion euro për të ba qendrën e. Po e kemi sabotuar. Po po e ka marrë Sali Berisha me kryeministrin dhe emirin e Kuvajtit. Dhe ja kemi kalu në parlament. Dhe i kemi ba decentralizimin më të thellë. Dhe nuk ka knacim më të madhe, po kthehem përsëri. Më falë, se... Po kthehem përsëri tek fundi javës kaluar, jam mahnit duke pa standardin UNAZ të Tiranës që po banë Sali Berisha. Po banë UNAZ-ën e gjithë Shqipërisë, ka djerë nga mesjeta Verion, ka ba boshtin e jugot, ka ba mrekullin e rrugë se kombit, ka fut rrugë në të gjitha komunat duke i liel me qendra, ja ka rrit vlerën asaj tokë, i ka ba këto fshatar me pasurim më të madhe, përshka këtë punë së tyre se janë njërës të jarëzakonshëm, kanë ba vila dhe
ne jemi një vend me një numër të jashtëzakonshëm vilash, është një rritje e mirëqenjes. Para emigrantës prep... vilat kryesisht. Jo, më zotri, me punën e me djersën e shqiptarëve, se shqiptarët janë tjerëzakon. Nuk ke një popull më me energji dhe më me shpirt në marrjet e sa shqiptarët. Nuk ke një popull më inteligjent dhe një rini më interesuar për të studiu dhe për edukat. Kështu si që përshkroni ju, zonja Topalli, duket sikur jemi vërtet tre... Zvicër. Në fakt, asë një vend nuk ka bë... Ne du banë në Zvicër. Nuk e pse dyshon. Ne du banë në Zvicër. Një kena gjithë mundësit për të u bazë Zvicër. Zoti ka falë këtë vënd të bukre në botës. Zoti ka falë shqiptartë racën më me energji dhe më inteligente, absolutisht, dhe këtë nuk e them se ne jemi shqiptartë, po kjo është realiteti. Studentet në shkolla dhe universitetet e huja shqiptartë janë më të mirë. Përse kemi ngellur të fundit e rajonit në integrimin në Bashkimin Evropian, zonja Topalli, kur i kemi gjitha këtë gjërat mira? Sepse pjesët e tjerë, vendet e tjera nuk kanë një opozitë si kemi një. Më falë, nuk do ta përgjësaj. Nuk është që është opozita serbe është shumë herë më radikale. Nuk ka një kryetar të opozitës që detyron, apo më mirë, man peng, man... të lidhur pas interesit të ti një loj politike ku interesi është mëj malë se kush do tjetër se sa progresi Shqipëris. Për arsyn e vetme se pamërsi se ku vendi Shqipëris gjatë këtyre dy viteve ka ba një pun të jarë zakonshme dhe unë du të falënëroj të gjithë deputet, për edhe deputet socialist që në kur janë leju për të arë në parlament kanë punu me seriozitet në komisionet parlamentare për miratimin e 400 ligjeve, që në fakt janë ligjet reformave që kanë bërë që Shqipëria të mos shkojë në recesion, por ne s'kemi mundur të kalojmë 4 ligje, sepse këto 4 ligje, vetëm për këtyre 4 ligjeve, zonja Topalli, kërkojnë 35-tat e votave që majoranca nuk e ka. Kur varri nga vota majorancë, reforma ka kalu, vizat të hoqen. Statusi nuk varet vetëm nga votat e majorancës, statusi varet nga votat e opozitës dhe dy vite rresht për shkak bojkotit, për shkak bllokimit. Në kundërshtim me atë që është objektivi jon mallor, opozita nuk ka pranuar të votojë. Cilat do të jetë karta që do përdorni ju, zonja Topalli? Cilat do të jetë karta me cilën do përdorni ju për të kërkuar shqiptarëve votën në 2013-ën? Mbajtja fjalës. Çfarë më thënë mbajtja fjalës, për çfarë? Kemi mbajt fjalën për heqjen e vizave. Kemi mbajt fjalën për rritjen e rrogave. Kemi mbajt, është ka qenë detyra jon, po kemi mbajt fjalën për infrastrukturën. Kemi mbajt fjalën për energjinë elektrike. Kemi mbajt fjalën për transparencën. Mbaroi energjia elektrike në 2009-ën. Po mbarojnë për ju, duke shikuar nga ekrani. Se ne kemi defekt, se ne harrojmë. Po që t'jem e sinqert deri në fund. Fakt e kujtoj që kur Berisha thote që 2005-ën s'kishim drita me orë të tëra që do bëj që shqiptarët keshin drita, brënda me të dhunë thoshe, po si do t'a bajnë? Është vizioni. Dhe vizioni është i pari. Dhe unë besoj se vizioni ka për të bërë që në 2013-ën, dhe unë besoj se 2013-a ka shanse edhe më të mla se sa 2009-a për të marrë një mandat tjetër, në drejtim të një Shqipërie vend i zhvilluar. Qëto me thënë? Dhe më thanë se Shqipëria du tjetë si vendet e tjera, që zhvillimin du të ketë si në qytet, oportunitetin dhe shansin të ketë edhe në fshat, edhe në mal, edhe të kdeti, edhe të fshati, edhe të cila do lagje qytetit, që gjdo qytetar, ku do ku a i tjeton, ketë mundësi ekonomike, të zhvillojnë pronën e vetë, të hapin një biznes të ri, të investojnë dhe të ketë siguri për jetën e vetë, për familjen e vetë, për fëmijën e vetë. Shqipëria e zhvilluar do të thotë për të avancua koma dhe me shumë në Shqipërinë digitale. Shqipëri e zhvilluar do të thotë një ekonomi që avancon investime më të mlaja, ullje dhe më teshme e varfërisë. Shqipëri e zhvilluar do të thotë shkollë dhe më fort, cilësi dhe më madhe. Një sistem gjyqësor shumë problematik. Kjo është themelore. Zonja Topalli, një sistem gjyqësor shumë problematik. Themelore. Deputet që gjobiten për fjalë që thonë në parlament nga gjykatat, probleme që lidhen tash me korupcionin që nuk kanë ndezgjidhje? E vërteta është se nuk është se nuk ka probleme... Mjafton të lexoni disa paragraf nga libri Ramës, si po boton shtypi për ta kuptuar se ku jemi. Natyrisht as kam nërmend për me lexu, por kam pasën, kishte vu para parlamentit atë kopërtinën e librit dhe ishte nga njëra faqi ishte pika gjakut, dhe i sy një delës, nga nga tjetër ishte një thikë dhe pre pika gjakot, edhe Dario Argento do t'ja kishte zili
për frymin e horrorit, të qenë unit depresu, po, të qenë... Po, besojem, e kujtoni... Shiko, zënja... unë e kuptoj, se të humbësht jesh lider një partije... E kujtoni që i therën një dele ditën që Zoti Rama doli nga Bashkia e Tiranës? Më fakt se më pëlqej fare, as mu, se duhet jemi e sinqert, por aty lexon gjendjen shpirtërore. Ndoshta edhe duhet për ta kuptuar. Hum në 2005, hum 2007, hum 2009, hum 2011 në shkallë territori dhe hum personalisht vetë dhe kërkon ta mash me kaca, duke u kacavar atë parti. Okej, okay, vetëm ai mund ta bëj. Sonja, Zoja Topalli, një nga problemet që duhet ishte zgjidhur në politikën shqiptare do ishte ingranimi ose përfshirja e grave që duhet ruar një kuotë 30% që ende sot nuk është respektuar. Përse grave kanë kaq vështirë përfshihen në partitë politike? Ose në politikë në përgjithësi? Ke hap një temë që në fakt nuk është se ma di ka që thonë dhe kur gratë futen politik, shëndrohen si burrat dhe bëhen paq të ashpra sa burrat. Kur e shumë interesante se si burrat komentojnë gratë. Jo, ka disa mënyra se si burrat komentojnë gratë, unë mora pjesën nuk politike. Nuk ndodh vetëm në Shqipëri. E kam pasë se si burrat, po dhe media, kanë trajtu qoftë edhe Hillary Clinton gjatë garës së saj të pak viteve për para. Është një politikanë e jashtë zakonshme. Pavarësisht nga sulmet dhe fyrjet që asaj banë. Natyrisht janë gra modele për të gjitha ato gra që janë politik, për mu personalisht, por edhe për ato që aspirojnë për qenë politik. Politika është një guzhinë nxehtë, që ose se doron nxehtin duhet me dalë për saj. Ato që kanë hyrë me bindje, por edhe me një ideal, dhe unë besoj se është koha për të pas, me shumë ideal, në raport me vendin, në raport me qytetarin, në raport me të ardhmen, natyrisht që nuk i djek të nxehturit e kësaj kuzhine, po qëndrojnë, sepse besojnë. Sepse të gjithë mund të jemi ndrymtar, shumë mund të jemi besimtar, por duhet edhe kurajo, dhe ndoshta kurajo është në virtyte qëndrore për të guxu, për qëndruar në politikë dhe për të pa betejën e besimeve. Zoja Topalli. Dhe besoj se gratë janë besimtare të mëlaja. 2-3 pyetjet fundit para se të kalojnë spotet publicitare. A keni biseduar ndonjëherë dhe a jeni takuar ndonjëherë personalisht me Zotin Rama? E kam takuar Zotin Rama në ndonjë reception. Ma i mend që jemi takuar nëse zgabon kur ka presidenti Bush që ka qenë një e jashtëzakonshme, një ngjarje historike. Keni biseduar me të, apo vetëm i keni dhëndorën? Jo, besoj se kemi qenë shumë betë aty në pritjen që do i bëhej presidentit Bush në palatin e brigatëve. Nuk e njofë nga afrë. Nuk ju ka lidhur asnjë? Por nga analizë, politikanin së është nevoja që të njohish, të kesh raporte njohje personale. Arsytimi mi një person që merret me politikë, analiza bëhet, unë nuk i gjykoj për atë që thonë, unë i vlerësoj për atë që bëjnë, unë shoh vepre, nuk shoh fjallën. Natyrisht që kam pa një konsistens të papar, natyrisht që më dhem vendosmeria ti për të bloku Shqiprin. Natyrisht që nuk është jashtë leadershipit, është jashtë leadershipit, atë mos kesh vizion, të thush një gjëmë 24 shtator dhe të bësh një tjetër mas 24 ditve, apo të nëshosh brenda 24 orve, apo të mos lejosh deputetët e tu që të votojnë për ligjet që janë kushtet të Europës. Këto nuk janë ligjet e Sali Berishës. Unë e kuptoj opoziten. Opozita duhet bënë të gjenë defektet që ka qeveria. Ka të drejtë mos votojnë ligjet e qeverisë, ka të drejtë për të votu kundra ligjeve të qeverisë, opozita nuk mund të votojnë, nuk mund të pengojnë dhe të blokojnë kur ato që janë vendosë kushte nga Brukseli. Këto janë kushte si për Sali Berishën, ashtu dhe për Edi Ramën. Këto janë kushte si për Maxhorancën, ashtu dhe opozita. Dhe une nuk e kuptoj korajun që ja i ka për të mos votu për Shqipërinë në Europë. Po në fakt, ndoshta Shqiptarët e kanë kuptu, e kanë kuptu të partë, ato herë në fundit kanë folë me 8 maj, dhe kanë folë qartë, dhe kanë folë
Zoti Rama pretendon që e ka fituar zgjedhjen në Tiranë në 8 maj me 10 vota dhe pastaj është përmbysur në gjykatë. Po më së hap këtë sepse s'dua të arrijë në kapitull. Jo, në fakt, meçi po ma thu, po, ma kujton. Meçi jemi këtu. Më fal. Cilat janë marrëdhëniet? Të thush që kam fitu, kur ka hum 24.000 vota dhe shkumbja. Po, ka, shkumbja ka, me unë, po, ka fituar gjithë qytetet e Shqipërisë, zonja. E shumë poshtruse. Ka fituar gjithë qytetet e Shqipërisë, zonja Topal. Ka hum si koalicion, të cilin e drejtonte me minus 140.000 vota. Ka hum në Tiranë në nivellet e këshillit bashkiak dhe kryetarëve mini bashkive me 10.000 vota. Gjithë qytetet e Shqipërisë. Ka hum 25.000 vota, si që thote i kishte për para. Po, ka fituar gjithë qytetet e Shqipërisë. Jo në shkallë republikë, ka humë me minus 120.000... Durës, Elbasan, Vlorë, Po halë më të masë për i kryetar partijet me të fitu Gjushin në Durës e me humë kryetari partijës në Tiranë. Më këtë se kaqë për një kryetar partijet nuk ka. Shë popullor Gjushin Durës. Jo është vërtet. Po ta banë Gjushin kryetar partijet. Jo është në Durës, ka teritorë në ti. Po, cilat janë raportet tue me Zotin Basha, Zotin Topalli? Janë raportet... Kanë qenë raportet normale? Korrekte. Korrekte, që do më thëmë? Korrekte, respekti se cilin dhe tyren e vetë. Natërish, unë s'kam qenë pjesë e qeverisë. Unë kam qenë, unë jam për 4 vitesh në kryet të parlamentit, por unë jam, është një ndër nërfitorit më të mëaja të partijisë demokratike. Tirana kësaj rale ka folë shkëllqyshëm. Po ka folë kunder bojkotit dhe kunder blokajshit, ka folë edhe kunder 21 janari. Unë e kam bindje të thellë, se Tiranësit kanë folë dhe kunder 21 janari. Po mund t'i edhe këshu pa dyshim. Zoja Topalli, ato kandidoni ju sërish për postin e nën kryetarës Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme? Nuk besoj se kjo është halli i shqiptarëve. Jo, nëse po ju kryes për ju personisht. Edhe mu me gjetet të papregatitur, nuk e kam mendu. Unë jam nën kryetar. Ajo që unë menoj... A ka një garë dhe pyte e fundit? Unë mendoj se në politikë njerëjo nuk do të hynë për agenda personale. Unë nuk e dinë nëse njëjtë agjë është për të gjithë. Unë po them atë që ndjej dhe atë që kam qenë. Unë lexoj çdo ditë çfarë ndodh në botë. Unë di të lexoj sfidën dhe rrezikun me cilën përballet sot bota. Unë ditë kuptoj sa rand është morsa në të cilën është rrethu Shqipëria nga kriza në Greqi dhe në Itali. Unë nuk mund të bëjt dhe me këse nuk e kuptoj se qfarë po ndodhë sot në botë, sepse unë e shofë qfarë ndodhë në një kontinent dhe në kontinent tjetër. Dhe në qofë se mund bëhen pytje të kësaj natyre, mund duket pa sens. Dhe në fakt njëhem e fyme, sepse unë mendoj se gjdo moment të gjithë bashkë duhet mendojmë qëfar tjetër duhet bajmë për këtë vend, për me pas një qëndrushmëri ekonomike? Qëfar tjetër duhet me bajmë për këtë vend, për me marë statusin, mos me leju me bojkotu? Veç asaj që ju thoni të menduarit për këtë vend, a ka të filluar të mendojnë njerëzit në Partinë Demokratike se kush mund tjetë pasar si Berishës në momentin që a i mund të largohet? Kjo është pytja më idiote që mund bëhet, me falë, që po flasën këtë nërë. Se një kryetar partije që ka fitore mas fitores, 2005, 2007, 2009, 2011, dhe ka probabilitetin më të lartë mund që përshkak se është përshkak të vullnetit të ti, që Shqipëria është këtu, sepse është i vetëmi lider që e futi, Shqipëri NATO e futi në shilët e Europës, ja hoqë i vizat, rriti rogat, rriti pensionet, bani rrugë, bani digitalizimin. A ka një konkurent të brëndshme në Partinë Demokratike për postin e ardhëshëm kryetarës? Tashti do të thamë dhe një gjatë fundin se po ma kujtarë. Zoti Berisha ka thënë që kur të vendos sovrani, por... Zoti Berisha në fakt... A ka një konkurent të brëndshme në Partinë Demokratike? Ka bërë me këtë Shqipëri atë që ishte pa imaginushme. A ka një konkurent të brëndshme në Partinë Demokratike për postin... Ti po më kujton një gjatë. Asnjë, se du t'jesh budala. Po du t'jesh budala. Një herë mas i tjetër, në zgjedhje lokale, në zgjedhje politike, në sfida me vetë. Zoti Berisha ka përsën vetër, fiton mi vetën e vetë, e gjithdo ditë. Do t'je shumë budala, ta menosh një gjatë të tjilë. Kujtoj vetëm, do t'a them edhe këtë, edhe e mëdhe rafimin tim. Kujtoj në 2006-ën, apo në 2007-ën, në zyren time, ishe kryetare parlamentit, vjen Zoti Topi. Për të tregu që s'kam asgjë personale dhe për të thanë që ai është
tradhtia ndaj kushtetus është tradhtia ndaj ati që në fakt duhet kesh mirë njohje. Kujtoj që më ka ardhi e rëzyrë dhe më ka thanë që vendin duhet të drejtojnë ato që vinë nga familja si puna jonë. Realisht unë se kam kuptu herën e parë. Kur ka ardhi herën e dytë dhe më ka thanë herën e dytë, nuk i besoja veshve se çfarë Zoti Topi. Jo, ka thënë Zoti Topi? Po. Edhe kështu muhabet është bërë me Zotin Topi. Ta përsëris që unë se kam kuptu herën e parë, se nuk mund ta imagjinoja. Kështu që nëse ju pyet që ka kësi tipash, do më thanë që shofin ëndra me sy hap. Jo, jo, ka një garë, po themun, jo, ka. Se ëndra gjithë se cili duhet të ndërojë. Pjesa tjetër është që besoj se kjo Shqipëri ka prapë shumë punë për të bërë. Do t'i ripërsëritet. Dhe kjo Shqipëri kërkon burra shteti, kërkon vizionar dhe kërkon njerëz që ta duan, po ta duan me zemër, po ta duan me të vërtetë. A do t'i ripërsëritet mandati prokurores përgjithshme zonjën Sina Rama? Jo. Jo? Sigurt? Spotet publicitare kalojnë për pjesën e tretë, kur do jenë pyetjet e publikut. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Në pjesën e fundit të emisioni janë pyetjet e publikut, nuk e di nëse regjia i ka gati, vetëm më ndroni shpejt. Zonja Topalli, a do të ndryshonit qëndrimin tuaj sa i takon prostit presidentit nëse këtë do e kërkonte kryeministri Berisha? Do të thënë thotë, nëse zoti Berisha do ju thotë që për hir të problemeve të brendshme ju të kandidonit, pra për postën e presidentit, a do ndronit ju mendim? Mos mendoni se unë përgjigjem mi opsion, unë ju përgjigja herë, unë jam kryetare parlamentit. Dhe unë do t'jem kryetare parlamentit deri në 2013. Unë kam filluar të punoj për zgjedhjet e 2013, ashtu si që punoj çdo ditë për të kalu ligje dhe reforma tjera. Dhe ashtu si që kam për zemë për të menu pozitivisht, se bashkë me opozitën në javë të arshme do bëjmë një hap të rëndësishëm në detyrimet që Brukseli ja ka vënë edhe opozicio vetë majorancë. Pyetja tjetër është, Zonja Topalli, përveç asaj që është bërë publike, a keni pasur ndonjë sherr personal me presidentin Topi? Kur, asnjëherë. A Zoti Topi nuk e ka pas me Jozefinën, jo vetëm unë që se kam pas me Zotin Topi. Zoti Topi ka pas probleme me kushtetutën, Zoti Topi ka pas probleme me parlamentin, Zoti Topi për mu ka probleme me vetën e ti dhe këtu e mbyllim. Pyetja tjetër, përse ndryshe nga gjithë politikanët e tjerë, ju nuk keni pasur asnjë zënk me kryeministrin Berishën këto 15 vitet e fundit? Që i bjen gjithë të vite që keni qenë politikë? Unë nuk e di që Zoti Berishat paktën për sa vite unë e njoftë këtë patë në një... E para, Zoti Berisha është largë kësaj që quen zënka. Zoti Berisha ka përsërit edhe të kjo më duket, nëse si jam kapim. Ka një thot, kam një grusht parimesh që nuk ilëshoj kur. Nëse dikush ka mendu se mund të ka përsërit mi këto parime, naturisht, Zoti Berisha ja ka bat me ditë se këtu ndahet raporti. Por unë mendoj se ky është lider, të i qëndrojnë parimit, të ketë vizionin, dhe të, në fakt... Gabojnë lider, Zonja Topalli? Ajo që mu më banë përshtypje është respekti me cilën kryeministri trajton, jo vetëm gjithë bashkëpunëtorët e ti, po me respekt, po gjdo qytetar, po gjdo njeri. Dhe kjo besoj se është pjesë e brendshme edukatës së tij, qysh në fëmijë të paktën besoj unë, se du t'jetë një edukatë familjare. Një pyetje shumë interesante ju ka ardhur, thotë, a e respektoni, përshëndetje, a e respektoni ju presidentin Republikës, pavarësisht se ai quhet Bamir Topi? Pra, a respektoni ju presidentin e Republikës Shqipërisë? Sigurisht, pra ne kam keqardhje, sepse presidenti ka tradhtu kushtetutën, pra ne kam keqardhje. Sepse presidenca ka shbë presidencen. Pra ne kam keqardje, sepse Zoti Rama po përdorë Zotin Topi për të kapë dhe për të këthy një parti, nëse mund t'i vete emra parti, kontrolin e lartë shtetit, për të këthy në parti KLD-n, po ndonë një vend të botës që nën kryetari KLD-s gjithë ditë nga mjesit derin dark, në emrën të asaj që qunë kuq e zi të punojnë për parti e ti. Unë e tje edhe e njofi mirë, patrioti malej. Po gjëmë të turshme që kryetari i këshillit të lartë të drejtësis, që më mbështet në lëvizjen për krijimin një partije,
Po këshilli i lartë i shtetit, a qeveria gjyqësorit. Por nëse qeveria gjyqësorit kthehet në parti, ose tenton të krijojë parti, nëse tentativa për të vënë në krye të kontrollit të lartë të shtetit është për të pas një spodëzimi avuat pjesën mrapa kësaj partie që kërkojnë me kriju. Nëse institucionet e shtetit tenton që t'i kthesh në parti, kjo është çmontim. Po pse shqiptarët hadhin e Zotit Topi se met pa punë, masi që ti marrin presidenca ka në? Po normal se është president. E di çfarë do thotë të tentosh të çmontosh organet kushtetuese, organet e shtetit. Të kërkosh t'i asgjësosh ato, sepse kam një projekt. Si një parti e vogël, këto një mini parti, këto një partiz, këto një parti, po është fundi. Dhe pyetja, po e lëm, a jeni kënaqur që Zoti Lulzim Basha është zgjedhur në postën e kryetarit të Bashkisë Tiranës? Jam shumë e kënaqur që Zoti Basha është në krye të Bashkisë Tiranës, edhe besoj se Tirana është liruar nga një model dështimi i Zotit Rama në 10 vite. Unë nuk e di si ndjehet Zoti Rama. Por të kishë qenë 10 vjetë në krye të bashkisë. Shkrimtar, shkruan një libër, që do të thotë që është i qetë dërsa ullet të shkruaj një libër. Dhimje, male, po edhe pushtrimi, male, se të humesh, se njëri jo humi i herë, po kur humë herën e dytë, kur humë herën e trete, kur humë edhe vetë, më sënë e aty, dhe ta kalon edhe gjushi, është tjerë sa konishtë të ranë. Kunë në botë, a i nuk mund qëndrojnë kryet partisë. Kur humë, i nga kryetarë partijë, kur fiton e manat partijë dhe e qonë në betejat dhe në sfidat e tjera. Është pyetja fundit atëre? Me sa duket është pyetja fundit, zonja Topalli, ju falenderoj që ishit sot në studion e emisionit Opinion dhe besoj me intensifikim në zhvillime politike në pranverë në arshme do kemi rast të rishijemi sërish. Unë ju falenderoj edhe herë suksese realisht vlerësoj këtë libër që keni shkru. Kjo është pjesë e historisë tonë, është pjesë sa nërë më dhimshme të historisë tonë, të cilën ne kemi ka përcy, dhe për fatë sot nga një herë biles më ndohet se liria është për grantët. Dhe unë do doja që t'i thoja si cilit për i këtyre, ta husheni qdo ditë lirin. Është gjëja më shej dhe më shtrejt që kemi falenderit. Falenderit, zonja Topalli, ta kemi ndjekur këtë intervjistë, do rishihemi sërish. Ditën e hënë në orën 22:30. Natë me mirë dhe mirupafshim.